Zonja dhe zotrimi në mbrëmë, mirë se po ritakohemi me debatin e mbrëmjes në A2CNN. Partitë ekstremit të djathtë tronditën forca tradicionale në Bashkimin Evropian duke i shkaktuar një humbje veçanërisht të thellë presidentit francez Emmanuel Macron, i cili shpalli zgjedhjet e parakoshme parlamentare në muajin korrik. Pavarësisht kësaj, partitë e qendrës, liberale dhe socialiste do të ruajnë shumicën në Parlamentin Evropian, por fitore e së djathtës ekstreme u dha goditjet e brendshme udhëheqësve të disa vendeve, përfshirë këtu Francën dhe Gjermaninë. Partia Fronti Kombëtari, udhëhequr nga Marine Le Pen dhe Bardella, shënoi një nga sukseset më të mëdha në mesin e partive të ekstremit të djathtë në Europë. Goditje të ngjashme, sikurse Macron përjetoi edhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Socialdemokratët e tij shënuan rezultatin më të keq ndonjëherë, duke dalë të tretët pas demokristianëve opozitar dhe pas partisë së ekstremit të djathtë Alternativa për Gjermaninë. E djathta regjistroi fitore edhe në Spanjë, si dhe përparim të konsiderueshëm në Hungari. Në Holand, Partia e Lirisë së ekstremit të djathtë doli e dyta, ndërsa në Austri, partia me të njëjtën emër doli fituese. Në Itali, kryeministja Giorgia Meloni do të vazhdojë udhëheqjen e politikave të vendit, pasi partia e saj ekstremit të djathtë Vëllezërit e Italisë mundi Partinë Demokratike të qendrës së majtë. Në Greqi fitoi partia e kryeministrit Mitsotakis, ndërsa si eurodeputet u zgjodhi edhe Fredi Beleri, kur e bashkiaku i zgjedhur i Marës që ndodhet në Burg në Shqipëri. Ursula von der Leyen, kandidatja kryesore e qendrës së djathtë, sa dhe Partia Popullore Europiane mbetet formacioni më i fort politik që do drejtoj Parlamentin e ri Europian. Për këto zhvillime, por edhe ato që do të ndodhin dhe kanë ndodhur edhe në orët e fundit në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, flasim në debatin e mbrëmjes sonte me tëftuarit tanë. Në bashkohen në panel, zoti Yllieta Liçkaj, ish ambasadori i Shqipërisë në Francë, ambasador mi mbrëma dhe mirë se vini. Mirë do tjetë zoti Arben Çeku, diplomati ish ambasador me mbrëma dhe mirë se vini në debat, me analizën ndihmon zoti Ben Andoni, me mbrëma dhe mirë se vini. Dhe zoti Ilir Kalemaj, me mbrëma, faleminderit që jeni pjesë e debatit sonte. Fillimisht do doje një impresion të parë për rezultatin e zgjedhjeve në Parlamentin Evropian, më pas do të kemi analizën e ullësishme për secilën prej shteteve. Ambasador, cila është përshtypja që morët pasi pat rezultatin preliminar që në fakt doli shumë pak orë pas përfundimit të zgjedhjeve? Si të gjithë, e vërteta është që kjo frymëdije që do kishte ngritje e partive të djathta ekstreme nga sondazhet, nga shumë, jo vetëm nga një sondazh, por ishin mjaft sondazhe që parashikonin këto. Qenë çik më tepër se sondazhet, se parashikimi, që një gjë që opinioni publik francez që i përgatitur, media e këto analistët ai sa e kam ndjekur, befasi që kjo, propozimi i ose përzgjedhjet e parakoshme brenda 2-3 javësh e presidentit Macron, kjo i shokoi si tu është i kapit pa përgatitur të paktën partitë, jo partitë e Macronit, po partitë sidomos fituesit të ekstremit djathtë, në farë mënyre, pavarësisht ata po pohojnë shpeshherë që ne jemi gati kurdo herë edhe nesër të përzgjedhjet e parakoshme, i kapi një farë mënyre pa përgatitur dhe mund të priten dhe surpriza pavarësisht nga zgjedhjet rezultati aktuali i zgjedhjeve parlamentare europiane, mund të priten surpriza dhe kthesa. Do të diskutojmë gjatë rastin francez sepse dhe meriton, por ju po më thoni që më befasuese se rezultati i zgjedhjeve ishte në fakt shpërndarja e parlamentit dhe zgjedhjet e parakoshme. Zoti Çeku, kishte ndonjë befasi pavarësisht se habitati ishte pothuajse kok më kok me sondimet e parakoshme edhe ato të fundit për zgjedhjet në Parlamentin Evropian? Tani duhet të kuptojmë një gjë edhe për ato që na ndjekin, ka një palë që ka humbur zgjedhjet në Parlamentin Evropian, një palë që ka fituar. Pala humbëse është e majta europiane, pala fituese është e djathta europiane. Brenda të djathtës europiane sigurisht që ka parti, fragmente që janë pak më djathtas, por në tërsi qendra e djathtë ka fitoren më të madhe dhe duhet të lënë anash e gjitha jo retorika e frikës se ka fituar e djathtë e ekstreme dhe çfarë do të ndodhë. Sigurisht që edhe tek e majta ka parti ekstreme, komuniste të majta të ekstremit, të cilat kanë luftuar për të fituar, por nuk kanë fituar dot. Kjo do të thotë që ne duhet të lexojmë orientimin e votuesve europian më shumë se sa të diskutojmë për ngjarjet rreth partive politike. Ajo çfarë vjen si mesazh nga gjithë elektorati europian është një lexim që ato i kanë bërë krizave dhe sfidave të brendshme që kanë. Nevojës për një leadership të qartë, europianist, por në anën tjetër edhe te kalimi me politika liberale ose ignorimi i disa çështjeve sociale
ka të quar këtu ku disa parti tradicionale si në Francë, si që përmendet ju, apo edhe majta Gjermane ka pësuar një goditje shumë të madhe. Pra, ekstremi i djathtë ka fituar më shumë në disa xhepa të Bashkimit Evropian, kuptohet, këto janë vende të rëndësishme, edhe Franca dhe Gjermania, por në thelbin e vetë, në tërsinë e saj, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Ajo çfarë u kap në befasi është Franca, sigurisht, por edhe socialdemokratët gjermanë që nuk arritën do të jenë as të dytët, do më thënë, duke i lënë shumë hapsirë alternatives për Gjermanin, që është sigurisht një partije e djathtë, ekstremit e djathtë, pra e grupit konservator, ku përfshihet edhe zonja Meloni. Rezultat zgjënjues i shoqës në fakt, por do të diskutojmë në detaje, zotë Andoni, a është peshorja kësisoj ekstremisht djathtas dhe humbës majtas, apo ka dhe komponentë të tjerë dysorë që bëhen të lexueshëm në këtë moment? Jo, mendoj që ka një parathënie që në takimin e pak javë më parë të zotit Scholz me zotin Macron, ku prevaloi shumë pjesa ekonomike. Dhe deklaratat e dy ministrave respektiv të financave të Francës, mos gaboj, dhe e ekonomisë Gjermanisë, tregon realisht që Europa në këtë stad linte jashtëzakonisht shumë për dëshiruar dhe procesi integrimit që përfaqësohet paktën nga zoti Macron dhe zoti Scholz linte shumë për dëshiruar. Kjo ka dhënë shumë të themi përveç sondazheve që atë janë shumë të rregullta kësaj fryme që po linte. Por realiteti ekonomik është ai që realisht e nxori përpara prevalencën e grupeve të jashtë. Çka gjithmonë më shumë investimet europiane tashmë po e kalojnë kontinentin për shkak sepse nuk kanë garanci në Europë. Ndërkohë që zoti Macron është gati në pozitën e Kassandrës. Disa herë parashikimet e tij duken të tejshme, duken pak si i mungon koherenca, por në fakt tregon realisht plag reale të kontinentit. Ka një problem për sa i përket të djathtës. E djathta është shumë e thjeshtë, shumë e qartë, artikulon mirë. Problemi është kur kalon në terren. Dhe për shumë ne kemi parë ke zonja Meloni, premtimet e saj kanë qenë të jashtëzakonshme për sa i përket bllokimit të migrantëve. Po tashmë migrantët i ka përcjellë ose të themi do i përcjellin në Shqipëri. Pjesa e terrenit është shumë e vështirë. Prandaj zoti Macron kur kaloi këtë fazën të paktën në një lloj koherence me zotin Scholz, po kjo la shumë për dëshiruar të dy sot në momentin që po flasim, ka në rënje gati 15% në partit respektive, nuk kondicionojnë ato që thonë realisht me gjërat që bazohen në praktik. Po në që janë disproporcionali nga retorika në teren. Në fakt edhe kreu i Dumës Ruse i quajti dështim dhe paftësi. Po, atyru ka dhënë oksigen, sot është momenti më i mirë i tyre, po ka një zhvillim interesant. Oksigen për Moskën, po? Po, është oksigen. Po ka një zhvillim shumë interesant për Francë, dhe kjo një farë mënyrë në të shikojmë bazë të javësh, Moskva boj, kur janë zjedhe. Përsa i përket frymëzimit të elektoratit francez, është një elektorat i elaboruar, dhe duke që zoti Macron do të paktën të zgjidhë një lloj të themi ekuilibri në pushtetin vendas, krahasim atë tashmë që ka humbur në pjesën europiane. Kjo duhet shumë e rëndësishme. E para që do të tregoj që Franca, në qoftë se ditë të bëj kthesa të tilla, që të gjejë një lloj ekuilibri, po unë në mendimin tim se kjo lloj e djathtë është gjithmonë më shumë frymësuese, sepse janë disa faktorë tashmë që i japin oksigen. Politika e migracionit, janë politikat të tjera zhgënjimi luftës në Ukrajinë, ku tashmë ne kemi humbur fillin fare se çfarë ndodh dhe tjera, që djathta ka marrë qytetari. Dhe duket që kanë qenë dy komponentë diktues, emigracioni dhe ajo çfarë po ndodh aktualisht në Ukrainë. Qartë. Po shikoj dhe forcën e jashtëzakonshme të sotme të pushtetit të rrjeteve sociale. Duket që ai pushtet sot është jashtëzakonshëm dhe gjë që më bën përshtypje është falni. Publiku sot gjithmonë më shumë nuk gjykon në mënyrë më racionale, por në mënyrë ndjesore. Dhe fatin e kemi në Ballkan me atë që po shohim që autokratët kanë po ngulen përveç se gjërave që
bëhen. Mos e keni simulin edhe nga qëndrimi e zotimi që kishte pas zgjedhjeve von der Leyen që fliste për interferencat jashtme ku besoi listonte edhe një mënyrë indirekte që vinte nga rrjetet sociale. Po besoi këtë, por zonja von der Leyen prap ka një hap të vogël që të rikonfirmohet, por shanset janë shumë të mëdha të rikonfirmohet. Për ne Ballkanësit imazhi i saj vërtet do jetë premtimi për 2030-ën për integrimin, por në mendimin tim tashmë integrimi do kalojë në rreth të tretë ose të katërt. Akoma më poshtë. Sot i Kalemaj, në dekodimin e një politologu, si u përkthyen rezultatet edhe si vjen ekstremiteta ekstreme? Është fakt reagimi i popullsisë për ngjarjet e fundit apo shkon për tek saj sepse habitati ishte së ndërtuar me kohën dhe vitet? Edhe unë ndaj të njëjtin mendim që është term totalisht i gabuar e djatha ekstreme. Ajo mund të quhet djatha populiste, mund të quhet djatha sovraniste, mund të quhet djatha identitariane, mund të quhet e djatha, pra mund t'i vëmë shumë epitete, sepse ndryshon nga vendi në vend, por nuk quhet e djatha ekstreme. Djatha ekstreme është nazizmi dhe fashizmi. E para kjo, e dyta... është pa dieni apo përdorim vënja etiketës ekstremitetit? Kryesisht e gjenë në mediat shqiptare, nuk e gjenë të reflektuar në mediat e vendeve tjera, pra nuk këtë të lloj terminologjie. E dyta nuk është rritje kaq e frikshme, si që quajt e të djatës populiste, po i quaj unë. Në fakt, po të shikojmë shifrat, e majta PESI, Partia Socialiste Europiane, ka humbur 5 vënde. Partia Popullore Europiane ka fituar 9 vënde. Pra diferencat janë të vogla, ndërkohë që dy grupimet e të djathtës populiste, që janë reformistët dhe demokratët, nga njëri anë dhe konservatorët nga ana tjetër, këto kanë fituar diku te 5-10 vende. Në fakt ju keni të drejtë se po të shohësh edhe trendin italian, është e majtë ajo që ka progresuar në fakt se radhë, ka rritje reale të reflektuar. Unë kam pa shumë surpriza në këto zgjedhje. Surprizë për shembull ishte rasti i Gjermanisë, që Partia Socialdemokrate e Scholzit përpësoj një humbje gati poshtëruse dhe po bëm tirje për zgjedhjet parakoshme si pas shëmullit francez. Rënje e shumë të madhe partia Macronit, në të njëshë njëna partit që grupi ti i Parlamentit Europian, Renew, që është grupi rilindjes, që ja i drejton, pati rënje në më të madhe dhe më drastike. Ndërkohë që pati rritje të Gjelbërtit në disa prej këtyre vendeve, ku kanë dalë forcë parë, për shembull Gjelbërti ka dalë forcë parë në Holland, po forcë dytë ka dalë Parti e Liris, si është parti ekstremi, ajo është parti pak me ekstremi djatë. Forcë parë ka dalë FPO-ja në Austri, që është parti populiste e djatë, duke çuar partinë e qendrës djatë, po diferenca shumë e vogël me 1% me qendrën e djatë. Pra surpriza ka pasur Meloni për shembull, arriti një fitore të jashtëzakonshme, gati 30% të votës, ndërkohë që Partia Legës humbi ndjeshëm teren ndaj partisë Berlusconi të qendrës djatë, madje edhe Umberto Bossi, ish kreu partisë së Legës, votoi kundër Salvinit, votoi për partinë Forza Italia. Lëvizje interesante, dhe pse po të shohësh Meloni ruajti status quo. Mund të marrë raste të tjera me që ishte pyetja, pra pati në Suedi, Partia Demokrate, atje që ishte partia e dytë, shkojnë vend 4, pra partia ekstremi djatë, ajo është partia ekstremi djatë, shkojnë vend 4. Partia Finlandezët e Vërtet, gjithashtu humbi teren elektoral, shkoi partia në vend 4. Pra nuk është se kanë fituar, të themi, e djatha ekstreme është totalisht konceptimi i gabuar, ka fituar e djatha në përgjithësi, në Europë, dhe natyrisht çështjet si emigracioni, çështjet si kufit, çështjet si azili, çështjet që kanë të bëjnë me pensionet, pa me reformën e sigurimit shoqërore, janë çështje shumë të ndjeshme dhe çështjet financiare. Duhet të dini që e majta nga 2008, ku ka ndodhur biti i krizës financiare globale, nuk e ka marrë veten në Europë dhe ka qenë gjithmonë në vështirësi për të së ndërtuar një lloj ligjërimi ndryshe, siç ka pasur dikur Partia Laboriste në Tony Blair apo Gordon Brown, apo partitë të tjera të së majtës së re apo të së majtës të rrugës së tretë, si kundër Zoti Rama në Shqipëri u mundua ta imitonte, apo Macroni në Francë. Kështu që duke qenë në këtë lloj qoftë krize leadershipi, qoftë për sa i përket krizës së programeve që e majta nuk ka arritur dot ofroj, normalisht e djatha ka ecur me ato ide të saj konservatore, pritet që von der Leyen dhe falëmbështetjes së grupit të drejtuar nga zonja Meloni të marrë rikonfirmim përsëri si krye komisionere, dhe mos harrojmë që janë 2 miliard njerëz që marrin pjesë në zgjedhje këtë vit. Po ti shtojnë tani dhe këta në Francë, ndoshta edhe në Gjermani për shkak të rezultatit zgjedhor dhe vende të tjera, ky është viti zgjedhor më i rëndësishëm në historinë e globit. Duke marrë parasysh çështjet që trajtohen nga emigracioni te kriza klimaterike e tjera. Dhe meqense përmendët si referencë 2008-ën kur gjërat morën përkeq dhe nuk arritën të rikuperoheshin, u deshën gati 16 vjet për të pasur një reagim për të lloj ndryshimi, pra erdhi koha e ndryshimit të balancave. Diçka të fundit për shembull në Poloni, te vendet e Visegradit. Në Poloni Donald Tusk, qendrës djatë, arriti një fitore spektakolare në fakt përballë partisë ekstremit të djatë.
që ishte apo populistë djatë e cila nuk shëndodhë për gati 2 dekadash. Kemi rastin e Orbanit në Ungari, si di me gjithë se fitoj, konkurenti numër 1 i tij ka një parti që 5 muaj ka që e ka krijuar. Dhe ai mori 7 deputet, ndërkohë që Orban mori 11 deputet. Partia e qendrës së djatë e Andri Babis, ish kryeministi çek, fitoi përsëri zgjedhjet. Partia në Slovaki e kryeministit Plagosur fitoi zgjedhjet. Pra kemi edhe këtë realitet për shumë të vendet e ndryshime balancash dhe sëndërtime realitetesh të reja. Por unë dua ndaloj një herë në episode konkrete dhe po nis nga eurodeputeti më polemizues dhe i diskutuar nga këndi dhe syze tona të vështrimit. I kanë fjalën ambasador për Fredi Belerin, kryebashkiaku i zgjedhur i Marrës, i cili fiton zgjedhje për herë të dytë nga qelia e Burgut. Kësaj radhe eurodeputet ka arritur të listohet i treti në listën me 7 kandidatura. Së pari ka dy aspekte, aspekti juridik edhe politik, do të thoshë, ose temi qoftë edhe moral, po etik. Po në aspektin juridik, me sa di unë, legislacioni qoftë edhe europian, qoftë dhe shqiptar nuk e pengon përderisa nuk është përfunduar procesi i vendimit, duket se është në gjykatën e apelit, dashi është rekursi. Është legjitimuar ai prandaj është pjesë e garës dhe sot është fitues. Pikërisht. Dhe me sa unë jam eksperti juridik, po me sa di unë, nëse deri në momentin në së pari betimin këta deputetë europian, antarët e Parlamentit Evropian e bëjnë diku në korrik. Dhe pastaj mbledhjen e parë bëjnë diku në shtator. Nëse Fredi Beleri nuk i ka përfunduar procesi i vendimarja juridike që do dënimi i tij, ka mundësi juridikisht po flas që të marrë pjesë në betim, por edhe fizikisht po thotë. Fizikisht, por edhe po smori pjesë në votim, nëse deri në shtator nuk është marrë kjo vendimi për gjykatës, vendimi i dënimit të tij ose prap është i vlefshëm, është eligible, të themi, në si antari. Po prandaj quhet e legjitime, ndoshta do të vente të komentonim rrafshin politik edhe moral të fitores së titullit të dytë nga qelia e Burgut. Do varet, do shohim se çfarë do ketë hapësirë për kompromise midis Partisë së Fuqinë në Greqi, që fitoi edhe përsëri zgjedhjet, Demokracisë së Re, me politikën shqiptare, që do bëhet, do arrijet në një kompromis i tillë, dhe kjo është për të parë, nuk mund ta parashikojmë dot se apo do shkoj deri në bllokimin e tij përfundimtar, që çdo gjë është e hapur, varet nga. Ambasador Çeku, kush e bëri Fredi Belerin eurodeputet? Në fakt kishte skepticizëm, kishte edhe shumë dilema kur ajo propozua fillimisht vetëm si emër, por duket se Mitsotakis kishte një lloj nuhati dhe kishte gati besim të verbër. Sot kur e uroi në qeli, sigurisht detyrimisht në këto kushte, tha që partia që përfaqëson është më e fortë se kur, edhe me këtë fitore brenda. Kush i adhuroi këtë fitore të dytë nga qelia Fredi Belerit sipas jush? Fakt, në arkivin tuaj do të jetë diku ajo çfarë kam thënë, që një personazh periferie të parëndësishëm, mënyra se si menaxhohet procesi i tij me këtë tangentin politik, me këtë retorikën politike nga Tirana, janë duke e sjell me dhunë në qendër të politikës. Kur kam thënë këtë, me thënë të drejtën, nuk e kam parashikuar që të shkoj aq në qendër, aq lart. Nuk e kam menduar Brukselin, kam menduar Tiranën, sepse duke folur për një figurë të tillë kaq shumë në të gjitha studiot nga gjithë politikanët, sidomos ky tren debati i uthequr nga vetë kryeministri, sigurisht që do të çonte diku dhe logjika të çonte se ky njeri po bëhet i rëndësishëm me dhunë. Dhe mënyrë metaforike mund them që i pari që e bëri eurodeputet është kryeministri ynë, Edi Rama. Pra, Edi Rama i adhuroi një fitore të dytë Fredi Belerit, i cili nuk kishte nevojë fare të ndërhynte me ato retorikat e veta. Nëse u kap me vjedhje votash e proceset të tjera, duhet t'ja linte drejtësisë se s'kishte nevojë shumë me këto retorikat, edhe nëse Greqia hyri në një debat politik të panevojshëm, duhet t'ja linte këtë debat që të shkonte në drejtimin e vet pa i dalë përballë, pa u krijuar këtë lloj konfrontimesh edhe këtë lloj debatesh. Tani jemi para një fakti të kryer që ky zotëriu është zgjedhur eurodeputet me votat e qytetarëve të Greqisë. Por ndërkohë, sipas autoriteteve legjislatuese shqiptare, konsiderohet hajdut i votave në Shqipëri. Pra, pyetja shtrohet kush do prevalojë në këtë rast. Dhe ky është një rast pa precedent, ti je realist. Mund të kishte shumë personazhe të tjera që mund të ishin zgjedhur,
dhe nesër mund të kalonin kufirin, të shkonin dhe të bënin betimin si deputet grek. Në rastin e zotit Beleri, këtu duhet jenë juristët, ata që duhet të diskutojnë pak më mirë, duke ngërthyër të drejten sovranesh të Shqipërisë, në raport me se sa hapsirë do të zërë e drejta europiane dhe cila do të prevalojë. Sepse në këtë rast dyja shtetet kanë të drejtë. Shqipëria ka të drejtë që të presi gjitha proceset gjyqësore ndaj këtij personi. Pra ezaurimin e betejës ligjore po themi të Fredi Belerit. Po. Sepse kështu po dalisim kështu të gjithë njerëzit që mund jenë nëpër burgje ose të dënuar kështu mund çdo shtet mund t'i përzgjedhë, t'i bëj deputet, t'i bëj ministra dhe të kapërcej kufirin. Nuk mund të ndodhë kjo gjë. Pra, do të presim një herë që kjo të interpretohet. Unë nuk mund ta interpretoj dot sot. Pra, unë sot mund të them vetëm kaq, jam kurioztar të shoh se kush e drejtë do prevaloj. Nuk mund të bëhet kjo gjë me kompromis, sepse nuk mund thuhet që meqenëse ajo zgjodh eurodeputet, nesër do të dalë nga burgu me gjitha nderimet dhe të shkojë atje. Jo, sepse atëherë bie ndesh me atë që këtu mbajt në burg politikisht. Dhe nëse ai është mbajtur në burg politikisht, kjo është shumë e rëndë për Shqipërinë. Sepse kompromisi mund të bëhej vetëm mbi këtë aksion, thoni ju. Pikërisht pra. Tani përderisa ne kemi qendruar variantin që ai është kapur me presh në dorë, institucionet e drejtësisë duhet të vërtetojnë u ka me presh në dorë, s'u ka me presh në dorë. Dhe ky do të jetë vendimi i lojë. Dhe unë mendoj që vetëm në momentin që ai do të ketë një vendim gjykate përfundimtar, që e shpall X të fashët pa fashëm i konsiderohet vujtje dënimit gjatë kësaj periudhe që ka qenë para burgim, mund të lirohet, ai mund të shkojë pastaj, kalon kufirin së shtetas grek dhe ka gjithë të drejtën të përfaqësojë Greqinë në të gëzojë postin për cilën është votuar. Po, po kjo krijon një ka krijuar një precedent dhe unë do ta lë kaq sepse për më tutje duket pak spekulative dhe do të kemi kam përshtypjen se do të kemi prap raste për të diskutuar sepse kjo histori nuk do të mbyllet këtu. Natyrisht do duhet edhe interpretimi juridik në këtë rast, por edhe zaurimi betejës ligjore. Zotë Andoni, nuk e donin për kryebashkiak të Himarës, por sot e kanë me dy fitore në xhep. Është kryebashkiak i Himarës i cili po vuan burgimin dhe është në qeli, por është dhe eurodeputet grek i listës së Mitsotakis. Jo, suksesi jo. Belerit i Mitsotakis Greqisë apo do ta duhet një kompromis për ta sheshuar të sukses? Jo, suksesi politikës elektorale që bëri zoti Mitsotakis, duke arritur të kuptonte vështirësitë shumë të madhe të ndatë sistemi drejtësisë në vëndin tonë, artikulimin aspekt të drejtë të Zotit Rama në fushatën zjedhore, ndaj Zotit Beleri, në veti përmbajnë fakti që ai nuk e përfajson të i marën, për momentin që u vendosë për të zjedhore atje, nuk mund të parëgjikoj. Dhe jemi përpara një realiteti ku sistemi jonë një drejtësisë ka barën e provës, po mbi të gjitha në këtë moment, duhet që të veproj shpejt, pse? Në këtë moment, do më thëmë bas pak ditësh, fillon plotësimi i kredencialeve të çdo antarit të Parlamentit Europian, ku kontrollohet në qovë se ka konflikt në interesash, në qovë se mban detyra tjera. Dhe në këtë rast, unë besoj që do bëhet një presion i jashtë ndaj autoriteteve shqiptare për t'i dhënë drejtim gjykimit të Zotit Belerit, dhe ne jemi hasur në këto ditë nga burimet greke që thonë madhe i birë e shprehur hapur që zoti Beleri do dalin shtator. Në shtator konsakrohet Parlamenti Europian dhe duket që gjithçka është e kopësitur në mënyrën më të përsosur për sa i përket zotit Beleri. Kur thoni e kopësitur duket se po i referoni një kompromisi të mundshëm underground i cili është ekzistent sot që flas. Duket vetëm se kanë betimin në 619 korik. Po do lejohet zoti Beleri të shkojë të kjo është besoj që mos harroni që kemi edhe një muaj kohë. Tash nga sistemi joni drejtësisë nuk mund pritet shumë sepse la peng Partinë Demokratike për muaj të tërë. Por në këtë rast duket që presioni do jetë shumë i madh ndaj autoriteteve shqiptare dhe unë besoj që zoti Beleri do sakrifikojë pjesën e bashkisë. Mendoj që autoritetet shqiptare në këtë rast do të shpallin zgjedhjet e Himarës dhe zoti Beleri të marrë pozicionin e tij tashmë si ashtu. Po gjithashtu që presion që vjen në adresë autoriteteve shqiptare, në këtë rast kemi fillimisht kryefjalë betejën e Fredi Belerit me drejtësinë. Presion për drejtësinë apo presion për autoritetet për të negociuar në këtë rast me drejtësinë? Presion ndaj drejtësisë që të veprojë në kohën e durë dhe të mbulojë sepse ka. Në këtë rast presioni është në adresë të sistemit të drejtësisë. Po gjëja që ka qenë më interesante në mendimin tim ka qenë humbja e Piro Dhimës. Piro Dhima si personalitet
është jashtëzakonshëm për Greqinë. Po vetëm të themi kalimet që ka bërë ai në politik nga pasoku që ka kaluar tashmë këtë demokraci e kanë penguar pak dhe mënyra që ai fjeti pak mbi dafina, sepse ai është një personalitet i jashtëzakonshëm dhe imazhi që ai ka dhënë Greqisë nëpërmjet olimpiadave që kanë një fuqi shumë të madhe në Greqi, gati asiguronin fitoren. Por ai jo vetëm nuk fitoi, po tashmë ka ngelur. Si shpjegoni atë shkëmbimin e këtij rezultati çuditshëm me si personi me ngarkesë dhe precedent penal? Njërë, zoti Mitsotakis veproi në mënyrë jashtëzakonisht të zgjuar para elektoratit vet, e fryu jashtëzakonisht pjesën e thyrjes së drejtave të njerëzit, e bëri kauzë europiane çështjen e zotit Beleri. Madje nuk është çudi që Greqia po të vazhdojë kështu, Beleri të marrë edhe një çmim për të drejtat e njeriu, nëse do vazhdojë ta mbrojë kështu, autoritetet shqiptare nuk do të dinë që t'i japin drejtim. Faktë edhe mbi këtë është ndërtuar kauza greke, mbi shkeljet e drejtave të njeriu të rasin Beleri. Dhe në këtë rast unë mendoj institucionet, drejtësia, po vetë presidenti me atributet që ka duhet të ndërhynte. Presidenti? Po, presidenti i vendit. Cila do të ishte ndërhyrja që presidenti ndoshta mund ta bënte në këtë rast? Po, unë mendoj që me atributet që ai ka, mund të ushtrojë nëpërmjet parlamentit kërkesë që të rishihet, domethënë, i gjithë statusi i kësaj dhe të shpallte zgjedhjet e parakoshme në Himar. Po. Sot Kalemaj, si është e shpjegueshme, jo vetëm referenca e pirodhimës, po gjithë rezultati të cilën arriti të korte edhe një sukses tjetër. Një person i cili sot ka ngarkesën penale, e ka të dyfish në fakt, sepse ka dhe referencën nga kaluara, pra dosja e ti nuk është tabula rasa sot, ndërkohë që ka në ezaurime si për dhe një betej me drecin, por gjithësësi arrin të dal i treti në këtë listë. Kush kapitalizoi çfarë kaq mirë? Po pra, ka disa paradokse rasti Beleri. Fakti që fitoi dy herë nga burgu, zgjedhjet në Shqipëri dhe zgjedhjet parlamentin europian, fakti që ka qenë dyer i dënuar nga drejtësia greke për ngjarjen e peshkisë dhe nga drejtësia shqiptare në 2002-shin. Fakti që bie dakord me Beni që është përdorur si një faktor politikës elektorale në mënyrë shumë të mëdhenjshme nga Mitsotakis, i cili kreu sondazhe të brendshme dhe përkundër dëshirës së ministrit të jashtëm Xheri Petretis dhe të tjerëve që nuk donin në fakt ta kandidonin zotin Beleri, sepse kjo kthehet pas edhe një problem diplomatik ndërshtetërore, një çështje periferike, në fakt, marrëdhënien dyshtetërore, e ktheu në një çështje europiane, një çështje që i dha konturet e abuzimit të drejtave të njerëzit, e bëri bashk me çështjen e pronave. E dini ju tani që ne flasim gjithë për minoritetin etnik grek në Himar dhe marrim fakt mirëqen sikur ka një minoritet etnik grek në Himar, megjithëse nuk as censusi 2011-s, që tregonte që ishin 13%, as analogjit historike, domethënë në këto 100 vitet e fundit, nuk demonstrojnë një prezencë të tillë dhe zonat minoritare janë qartasi të përcaktuara edhe në kushtetut dhe dihet se ku është minoriteti. Duket është rezultati kapitalizimit të kësaj çështje pra duart Tokitia shkon për Mitsotakis. Është një kapitalizim jashtëzakonshëm nga pala greke që ka bërë kësaj çështje, qoftë llogari elektorale, qoftë llogari të tjera të marrëdhënieve ndërshtetërore. Natyrisht tani jemi përballë situatës absurde sepse në Korik, siç e thash 16-19 Korik duhet të shkojnë të betohen. Natyrisht pritet që në shtator zoti Beleri dhe efektet mbi drejtësinë shqiptare do janë të tilla që vendimi i apelit do jetë me sa duket në favor të lirimit të tij. Ai është përpara detyrimit që ose në natyrisht do zgjedhë të jetë eurodeputet në vend të qenit kryetar bashkie, por nga ana tjetër janë këto formalitete të rrugës dhe unë nuk e di se si do dali dhe zoti Rama që e ka futur në këtë çështje. Kjo është preambula e paradomës juridike ku do duhet kaloj procesi apo do ju kufisni për një kompromis të mundshëm. Shikoj, gjithë çështja është politike në thelb, nuk është një çështje e mirëfillt juridike. Problemi është që zoti Rama gjithmonë ka insistuar te pavarësia e sistemit gjyqësor shqiptar. Kjo ka qenë që nga fillimi alfa dhe omega e mbrojtjes së tij, qoftë në raport me Brukselin, qoftë në raport me Kancelarinë Evropiane, me Scholzin, me Spanjën, që kanë qenë edhe ndërmjetës në raportet e tij me Greqinë, qoftë raport me Athinën. Tani si mund të zoti Rama dhe të ketë një prononcim që deri diku do të detyron të drejtësin të merte një vendim të ndërmjetëm, se shtatorisht pak më darë, për të lejuar zotin Beleri për të shkuar në Athinë, ku ai nuk lejua që të dilte na burgu disa orë për të bërë betimin në këshillin bashkiak. Prandaj ju ripyë se ky tingëllon si një prak flagrant në qoftë do të jetë i kapërcyeshëm. Ju e keni ndjekur që kemi zhvillime të tjera në bashkinë e Imarës. Pra ajo që u zgjodh kryet bashkiake është e dërhequr dhe ka një delegim tjetër. U zgjodh dikush tjetër është prap në mungesë legitimiteti bashkiake e Imarës. Koha detyrimisht për zgjidhje të re ambasador. Beleri do jetë gjithmonë një gur në këpucën e Edi Ramës.
Do ta ketë gjithmonë problem këtë çështje, është edhe në një kontekst me atë mitingun e madh që bëjnë në Athinë, është një lloj përgjigje që merr nga Greqia. Mos është një gur që e hedh dhe ja fal Mitsotakisit sot? Unë nuk besoj që Rama është në pozitën tani për të i dhënë të gjitha Mitsotakisit. Mitsotakisit e mori atë që deshi, e tha dhe Beni që e përdori banderolin ose figurën e Belerit për të zgjuar elektoratin. Nuk ishte thjesht për të çuar një kualitet në Parlamentin Europian. Ishte fjala për të zgjuar një elektorat të fjetur grek, i cili duhet shifte që bashkombasit e tyre po dhunohen, po keqtrajtohen politikisht, juridikisht, mbahen padrejtisht në burgje, dhe ne vetëm me votën tonë mund të nxjerrim ata nga burgje dhe të japim një leksion Edi Ramës, i cili në marrëdhënie me fqinjet, po të keni vënë re, dhe kjo është një temë që mund të jetë një debat më vete, në marrëdhënie me fqinjet asnjëherë nuk është treguar stabile dhe të ketë një qëndrueshmëri në marrëdhënies bilaterale, por ka patur kapërcime njëherë me një shtet, njëherë me shtet tjetër, njëherë i thot njëri vëlla, pastaj nuk i thot e kështu me radhë, dhe kjo nuk ka qenë në traditën e marrëdhënieve diplomatike të Shqipërisë me vendet fqinje. Ne me vendet fqinje gjithmonë kemi patur një statu quo, një marrëdhënie gjithë përfshirëse, të baraz larguar, pa u afruar shumë tepër me njërin edhe pa i kthyer shpinën tjetër. Askush nuk është kundër afrimit dhe bashkëpunimit të ngushtë mes vendeve fqinje, siç jemi ne me Greqinë. Por në anën tjetër, nuk mund të shtit që njëherë të bësh me Italinë kundër Greqisë, pastaj bësh me Greqinë kundër. Pra këto janë po flisni për inkoherencë politikave të jashtme dhe rrugës diplomatike. Nuk mundet që gjithmonë politikën e jashtme ta vendosësh, ta përkthesh si karburant elektoral për çështjet e brendshme. Sepse mund vinë momente të caktuara që të gjitha këto karta të digjen. Dhe në rastin me Greqinë, ne kemi dalë në një farë mënyrë, ne jemi të humbur, sepse në një njëri që e kemi të akuzuar për shumë çështje, shko në Parlamentin Europian dhe ati jepen letrat e gatshme për të lexuar se çfarë ndodh me greqët në Shqipëri. A është ky rasti tipik që ne dojë kartat? Po sigurisht i dojë, sepse ata e zgjodhën, nëse nuk do ta kishin zgjedhur, atëherë ky njeri do vuante ato ditët e gjykimit. Dhe zgjedhjet do të ishin bërë. Edhe një gjë tjetër, e kam thënë dhe po e them që nëse do të kishte fituar një kandidat socialist në Himar, edhe nëse ai për çështje të caktuara siç kemi parë, do të kishte humbur mandatin, nuk do kishte patur fuqinë për të bërë betimin. Jam i sigurt që KQZ-ja dhe mekanizmat të tjerë shtetëror do të kishin krijuar mundësinë kryeministit për të shkuar në zgjedhjet parakoshme me një kandidat tjetër fitues socialist. Fakti që fitoi opozita e ka shtyrë deri në ato kushte që mos të ketë kurajo që dikush të mendoj të votoj për opozitën, sepse nëse voton për opozitën, ja çfarë ndodh. Pra kemi një izolim politik, kemi edhe një lloj mbivendosje, një arrogancë të pushtetit që vjen nga qendra, bashkë me ato që një pjesë i quajnë edhe oligarkët e Tiranës që kanë vërshuar për interesat e tyre në atë zonë, dhe e trajtojnë atë, dhe më thënë, si një parcel politiko-ekonomike, por kjo nuk mund të shkoj shumë, sepse nuk e kemi luksin ne, që në Bruxelles, dhe këtu u tha, në kuadrët të formatit të ri të Parlamentit Europian, të administratës europiane, të kemi Shqipërinë gjithmonë me një çështje atje që shënohet për dhënim të drejtave të njeriut, për shkelje drejtave të njeriut, dhe ja ku është njeriu që ngrihet dhe flet gjithmonë. Si vjetori i fundvitit të shkuar, që ne nuk e konsideruam, por ishte vetoja që na la pa vendimarrje. Ky është luks, dorën në zemër, çdo krim që ndodh, edhe ai që ka ndodhur në masakrën e Peshkëpisë, nuk duhet të tolerohet. Edhe ky pretendim i përvjedhje votash nuk duhet të tolerohet, por bashkë me zotin Beleri ka edhe shumë hajdut të tjerë elektoral, të cilët duhet të ndiqen në këtë lloj shembulli dhe nuk mund të krijojmë ne precedente të tilla për t'i përdorur pastaj për kusurisje. Unë po ta jap ty Belerin, po ti më jep tani këtë mundësinë tjetër që mua më duhet këtu. Këtë janë në pazare shumë lokale. Alish Berishë politike, zoti Kalemi, gjithsesi në fund ka zgjidhje pas zgjidhje në Himar? Po, zgjidhje natyrisht nuk mund të ketë, ka mungesë legitimiteti dhe nuk mund të shtyhet kjo çështje. Mund të jetë një zbarritje e pafundme? Po unë merrin mendje një batut ndërkohë tani që ju në histori përsëri. Pra është ere parë në historinë e Bashkimit Evropian, në historinë e Parlamentit Evropian, që nga një vend jo antar, një shtet as një vend jo antar, zgjidhet eurodeputet nga një vend antar. Dhe në dijenin time, nuk e di a jam 100% i sakt apo jo, as në brenda Bashkimit Evropian nuk ka eurodeputet nga një shtet antar të zgjidhet në parlament si eurodeputet një shtet tjetër antar. Kemi simuluar një precedent. Shteteve nuk e lejon me shtetësi dyfish për ti që kandidat, por është absolutisht
Kjo tjetra, që në një vend juantar, zgjidhet për herë të parë në Parlamentin Evropian, një shtetas e një vendi juantar. Kështu provokuam një precedent tjetër të ri, po zoti Andoni. Duhet të vazhdoj argumentin e zotit Kalemaj, ka për diçka me drejtë. Pjesa territoriale i Marës tani ka edhe pjesën prapa mali, do të thënë fshatra mirëfilli shqiptare. Dhe çështja Beleri në momentin që po flasim, kanë ngritur gati një precedent dhe kanë nxjerrë dhe problematikat e subjekteve tona të ministrisë jashtme. Pse? Tashmë zoti Beleri identifikohet si individ i etnisë greke në i Marë, a i është minoritet, për është minoritet linguistik. Ndërkohë që qënësia e ti tashmë krijon një kaos e cila del mbi realisht kauzat reale që duhet të jenë për zonën e Marës, pronat, që thot me të drejtë zoti Çeku, që jo vetëm i kanë marrë një pjesë të pasurve, të cilët jo në kuptimin e kej, sepse kene ka konotacione jo të mirë për këtë, po njerëzve të cilët kanë shfrytzuar shumë gjërë. Dhe dyta që është jashtëzakonisht shqetësuese për pjesën time, është që nga miratimi konventës kuadër të autoriteteve shqiptare, përsa i përket njohjes së minoriteteve të ndryshme, në Shqipëri janë krijuar vërtet amulli, vërtet përqindja tyre është shumë e vogël, po të dish luftrat që bën komuniteti Maqedonas me komunitetin Bullgar, komuniteti Malazez me komunitetin Serb, Goranët me pjesën e Maqedonës në nëndë minoritate. Përvërsisht Shqipërave që ata përfajsojnë realisht në teren. Po, është qëtësuse për problemet që ata ngrenë, sepse në basë Goranëve dhe pakicës bulgare, që në fakt Shqipëri është e papërfillshme, po kanë marë pjesë nga pakica Maqedonës e që ndronë një vëndi bashkimit Europian. Greqia në përmjet zotit Beleri gati të trandi me një kaos, për Serbin nuk flitet se është e papërfillshme, po Malizi është një vend i cili është aspirant për bashkimin Europian, ndërkohë që pakica vetë është qesharake, janë dy fshatra, ose diçka më shumë dhe kaq. Dhe po them që autoritetet shqiptare duhet nxjerrin mësim e para për dokumentat që ratifikojnë, po e dyta dhe për seriozitetin si trajtojnë. Dhe diçka e fundit që duhet të thoja, është shumë shqetësuese, që për kauzat të tila, njërzit e drejtësisë duhet ishin të etur se me kauzat të tila të ngellet emri. Të ngellet emri, do më thënë që ta trajtoj e çështin Beleri duke parë dhe prevalencat në bashkimin Europian, që po shkojnë zgjedhjet në këtë mënyrë, në Greqi ka tendencë kjo, dhe kjo çështje të merrte drejtim javë më për para, me gjithë seriozitetin e duhur, qoftë në të mirë, qoftë në të keqet ati. Po sistemi drejtësisë edhe në këtë rast tregoi që ka shumë probleme në Shqipëri. Më është para një sprove tjetër për ta mbyllur episodin Beleri. Ambasadore Liçkaj, ne po diskutojmë për pastërtinë e figurës dhe moralin e fitoreve të mundshme nga qelia e një burgu. Gjithsesi, besoj ju e dëgjua tragjimin e parë që erdhi nga qelia e burgut nga Fredi Beleri që tha drita triumfon mbi errësirë. Shikoj. Ju dha shansi tash për të bërë dhe citatë, për të përlëshuar fjali paradigma filozofike që do mbeten me ideje ti. Shiko, me sa dëgjova, në politikë duhet parashikosh efektin, aksionin se çfarë do bie ka, çfarë rezultati ka. Rezultati është ajo që përpohojnë gjithë të bashkëbisedusit tu, që rezultati është humbës për Shqipërinë. Ti nuk e parashikove do të se me një veprim të tillë, me një aksion të tillë që thellimi që i bëre problematikës që kishte zgjedhja e Belerit, do shkonte në atë pikë sa ti do harxhonte aq energji sa po harxhon qeveria shqiptare për të neutralizuar një vend antar që është mobilizuar tash me të gjithë bateritë për intereset e tij, ndoshta lokale, zgjedhore, por që ti ke një kundështar, ti rezultati që vërtet në humbe një themi një aleat në procesin e integrimit europian dhe për më tepër që ju i dhe shkas nuk u tregove vizionar sepse i dhe shkas një fryme anti, me sa për jemi ndjeni është rritur fryme antishqiptare gjë që ka qënë tereni ka qënë shumë pjellor për fryme antishqiptare
Pra ki parasysh komunitetin që shqiptar që me vërtet me shumë mundim përpiqen të ruajnë identitetin e tyre, por që për mendimin tim është nga vendet ku racizmi antishqiptar është vendi më tipik dhe më pjellor për ta ashtu. Ka stimuluar këto rryma të rrezikshme që dhe ti nuk e parashikove. Pra pavësia për ta parashikuar këtë rezultat që vetë në nivelin politik po harxhon aq shumë energji, duke bërë fushata në Europë që mbahen më Greqinë se po na se po shkel drejt edhe njeriu, po që në fund fare është nga vendet me përvojë, me vendimarrje të rëndësishme në nivel europian, rezultati është i humbës për Shqipërinë në pikpamjet e energjisë politike, në pikpamjet të se sa po harxhohet në diplomaci dhe mbi gjitha më prapë po kap këtë aspektin e shqiptarëve në Greqi. Fryma është me aq sa dëgjojmë ka një rritje që ai e shfrytëzoi shumë bukur Mitsotakis si për ta ngritur, për ta bërë kauzës të gjithë dinë cilësinë e Belerit, se sa i aftë është si individ sa, ose një figurë e tillë poliedrike që por apo shërbeu elektoralisht, zgjoi këtë kontingjent elektoral. Që thotë këtë fjalë dritë errësirë që është shumë e bukur për ta dëgjuar dhe se sa dënsisht e përfaqësoi në Parlamentin Evropian, nuk e Ambasadora Liçka, ju po ju zhvendos tani me analizën në fushën e specialitetit tuaj dhe po shkojmë drejt Francës. Edhe pse atje ka shumë komponent për t'u analizuar, ju thatë që në fakt lajmi i ditës nuk ishte rezultati sepse habitati ishte ndërtuar dhe sondimet flisin në këtë drejtim, por gjithsesi fitoria ishte e jashtëzakonshme edhe ndëshkimi u duke jashtëzakonshëm. Herë 2 ishte fitoria e Le Pen kësaj radhe me 32%, pra 2 herë më shumë se sa presidenti aktual Emmanuel Macron. Pse ky ndëshkim për të? Janë shumë faktor, faktori kryesor është kjo që niveli ekonomik, standardet ekonomike, ka një kriz, ka rritje të jashtëzakonshme çmimesh, ka energji është ngritur shumë pish vërtet, fuqia blerëse është ullur jashtëzakonisht, reforma e pensioneve që është, kjo është në nivel europian, për që nuk po ekzekutohet, ligji i imigracionit i cilin me sa se në dhjetor të vitit të kaluar u në koalicion me edhe me partinë e ose mblos nacional që kjo të evri e Lëpenit që bashkimi komtar dhe lindje me këto po dhe u bashkuan me Macroni bëri një koalicion me ta për ligjin e imigracionit i cili nuk rëzëtoj efikasë. Ma dhe në realitet u shtua imigracioni, pra nuk në zbatim në këti ligji. U bënë shumë faktor. Por sërish Le Pen vjen me lejtmotivin e saj kryesor, të japin fund e imigracionit masiv. Duket një epokë e rrezikshme për imigracionin, apo në fakt do të mbetet një lejtmotiv që zishtë do t'ja ndoni vlen për retorikën, por qalon nga ana praktike? Shikon, në nivele, në teren, në praktik, kjo, gjithmonë është kjo pak kënaqësia ndaj rritjes e imigracionit. Franca, mund të thuash, nga vendet kampion, e cili ka hapur dyert e imigracionit, kam për shumën e kaloj me shumë kohë, jo vetëm Franca, për dhe Europa, u te kalua. U te kalua, dhe nuk përmbajt rrëve e emigrantve, dhe kjo është madje guri, ose indikacioni kryesor të ashtim i politikeve europiane. Franca është të mbushur. Pra, u te kalua nevoja e fuqisë punëtore dhe të shirë u bë vëndi politikë, falë dhe politikëve të mire sociale për imigrantë, është ka vëndet me politikëve të mire sociale, kjo i është i shumë. Dhe e para, e dyta për të bërë një koment fundit për vendimin e Macronit, është një kalkulator i mirë, është një, po i quenë si pokerisë i mirë, kësa rave a i poluan përluan tuaj rria kur thonë, o e fitoj gjitha, i humë gjitha. Pra, rrisku i plot. E hapi lojnë shumë fort, dhe ka një rrezik, pra, skenarit mund tjenë të përmarim ekstremin, ka një rrezik, a i po bërën dhe lojnë, se është precedenti dytë, kjo është bërë nga në 97, në bërë i Shiraku këtë, dhe u doqë. Pra, ishte hera e fundit që ishte shpërndarë si pas kushtetutës franceze parlamentin në këtë format. Janë për tre herë, edhe në kone, po të bëshë histori, po për është referenca e fundit në 97 e Shiraku. Dhe e i humbi. Kur luet gjithka, me elqon të gjithë, hap lojen nga filimi. Ky po të alësh këshu, me që është republikë presidenciale, presidenti Macron ka të drejta vazhdoj këtë, dhe
ka gjithmonë modele që bashketon pushtetin ekzekutiv me presidentin armiq politikisht. Pikërisht. Dhe madje kanë klauzola ata që presidenti prevalon në shumë vendime, ka të drejtën e tij sepse është republikë prezidenciale. Në këtë rast ka përshtypjen që së pari një po ta vazhdonte edhe këto 3 vjet do ishte i poshtëruar, në kuptimin i humbur moralisht, që i humbi poshtëruese dhe do rrinte të themi një do i shtynte. Ai vendosi të shihte ti hedhë të gjitha, është po vërtet poker, po i hedh gjitha në lojë. Ka një skenar që mund t'i humbi dhe pushtetin, po mund të ata, në qofë se fiton e djata, po i quajmë në përgjizi, po edhe e djata ekstreme, se në Francë është me e saksuar kjo e djata ekstreme, ka mundësi t'i kërkojnë urgentisht dorëheqjen, dhe ka mundësi t'a humbi. Pra, nëse fiton zgjidhjet e parakoshme, rrezikon edhe postin presidencial? Ka, edhe kjo skenar është. Skenari dytë është që të bashketojnë presidencë me në qofë se gjithmonë fitone djatha, por ka një, unë mendoj që ka hapësirë kjo alternativë ose logaritë që po bënë kjo, si, asgjës së është e sigur, dhe është si puna pokerë, se këtë sigur. Ka një mundësi të ashtë që ti ndërgjëjsoj popullin francesë bashkoni, pra edhe me ata që s'ka qenë i bashkuar këtë të zjeroj koalicionit të shi me, edhe aktualisht është me koalicion, sepse basë qeveria aktuale është, ishte me koalicion. Po dhe faktirit për koalicionit është më kanë filluar në kushtet e emergjensis mes të majtëve, por edhe për makromë republikanët. Kanë filluar dhe logaritë janë të tila, kalkulimet janë tila, kjo e bëri shumë shpet të zjedhe që në njërë që e ka shumë të letë të grupoj grupimet, ka shumë partia, janë është bërë mozaiku politikë në Francë, ti ndërgjësoj me idenë të gjdo francesë të marit të ndërgjësoj të marit përgjësin e tisef, dhe në sot kërën me shejo kushe daloj këtë që ka votim të arsyshëm dhe ka votim emocional. Do të ndërgjësoj të shi gjdo francesë që mbledhë një mundin se ja ku përshkon, nuk është e pa mundur dhe kjo skenar që të ketë një këthim. Pra, risku i plot. Ambasador, po, aja falin francezët të cilët ka një loj irritimi për atë që i quajnë kohabitacion, pra bashketese armiqësive politike, që do t'ishtë në këtë rast presidenti Macron si në rastin e 87-ës me Chirac? Si ka shumë kundështar, për shumë, dhe vendimi që ka marrë, ka shumë edhe brënda qeverisë, si ka pasur ministra që ka reaguar, që kanë thënë, jo... Ka pasur revoltë me njërshme edhe nga ministrat e ti? Shiko, po, ka një pa kënaqësi si individ Macron, ka shpesher është, ka qënë në kuptimin i prerë, radikal në shumë vendime, deri në një, pati një rënje me zjedhët e 2022-shit, ku i ra, si tu është ajo vendosmëria, ose së po themi një agresiv, së mund të spëgjej termin e plot, po që kishte një arogancë, të themi, pushteti. Po, dhe në sondime nuk kishte më favorit. E vërtet, po, tashma i është, a i poluar edhe me sfiden e ti personale, po dhe sfiden e Francës në vetë vete. Por për të ardhur ke, unë jam dakord me të tre bashkëfolësit që inercia e institucioneve europiane, ose qofte dhe formula që është aktualisht Parlamenti Europian, nuk preket shumë, ka inerci shumë, është gjithmonë do mizitorin partinë e qëndër, shumisën e kanë partitë e qëndër zdja, pra në qofte marë në nivelin shqiptarë, ose Balkanit, Fabeni, në nivelin, unë njerë për jep një informacion para prak. Frontin në kjo partia e kësaj, Le Pen, është, ka qënë pak të në mandatit tim që kam qënë ambasador, kur që fjale u votua hyrje Shqipërisë në NATO, dhe qofte dhe përzirimi kështu do bëjtë, se merë dhe vendimi i asamblesë parlamentare, legislativit, që partia me ashtë për kundër Shqipërisë. Shumë brutale, shumë arogante, shumë kam qenë savët e rëkurë votua. Këta dhe ekstremi i majtë, që di u lidhën dy ekstremet, pra partia komuniste franceze dhe partia e Le Penit e ekstremi djetë, u bënë bashkë kundër Shqipërisë, po me i arogancë të jazë akonshë dhe për fatë politika Sarkozis, partia Sarkozis atërë, që dhe aktualisht me sa di unë është parti që ka marë fonde e ruse në mbështetit të fushatave, që të cilët e duha akuzua? Pikërish, ka një simpati të themi për në raportin balkanik, në kujlim balkanik midis Sërbisë dhe Shqipëris,
ka bërë në anë të qështë sërbisë, të kosozëve dhe të sërbisë, ka një simpati për qështë sërbe, ka një mbështetje indirekte nga njëherë të ndërhyrjes ruse në Ukrainë, madje po të bëjmë një paralelizëm në Partia Alianca për Gjermaninë, ishte hapur pro ndërhyrjes ruse në Ukrainë. Ne do shkëputemi vetëm për pak sekonda publicitet, ndërruar shikues, dhe rikthehemi pas pak me pjesën e dytë të debatit, ju vazhdoni na ndiqni.
Ibrahim Rugova, ati themelues i Kosovës së lirë, të pavarur dhe demokratike, ishte një shqiptar si i dal nga brinjët malore të historisë sonë. Një intelektual si i nxjerrë nga koleksioni i portreteve të periudës romantike. Një politikan si i rraur me vajin dhe me uthullën e odës patriarkale, një udhëheqës si i krijuar për të mos u futur dot në asnjë kornizë të gatshme, një figurë që edhe sot e gjithë ditën është tejet e vështirë ta përmbledhësh si një tërë pa i hyrë në hak harmonisë mes pjesëve. Ai ishte edhe mbetet më atipiku i politikanëve shqiptar. I papërsëritshëm, i paimitueshëm, i pashpjegueshëm do të deri në fund me mënyrën dhe për mënyrën se si arriti që imponoi njerëzve rrugën e ujit rrjedhshëm që duket sikur rrin vend, teksa formon shtratin e vet. Nuk do të jem në gjendje të marr pjesë gjatë të ditëve të ardhshme, mirë, po sot by remembering duke e kujtuar Ibrahim Rugovën, veç se jemi duke e rikujtuar përpjekjet dhe sakrificat e popullatës së Kosovës për të fituar lirinë e tyre. Kemi menduar për Ibrahim Rugovën si personi i cili më së miri mund të paraqet garancin për të ardhmën e Kosovës, për shkak se kishte qenë luftëtar pa kompromises e gjithashtu edhe njëri dialogut dhe bashkë ekzistencës kulturore dhe fetore, një figure vetme në një tokë cila ishte në vështirësi të këtyre dhunave, një profet i jo dhunës që e ka fituar titullin Gandhi i Evropës. Ndoqëm një ekstrakt nga konferenca e sotme ndërkombëtare, Rugova dhe Perëndimi, dhe një pjesë të fjalës së kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe ish kryeministrit italian Massimo D'Alema. Ambasador Çeku, në fakt vlerësimin superlative sot kryeministri shqiptar kishte për Rugovën që nuk është në koherencë të plot me ato çfarë kemi dëgjuar në të kaluarën, ndërkohë që thotë se është ati i kombit, e quan meritor për ekzistencën e shtetit të Kosovës dhe thotë se pa të nuk do të kishte as Kosovë dhe as UÇK. Në fakt, edhe pak të fjalim Rugova është shumë i madh. Më vjen mirë që gjithë kundërshtarët e tij vjen një ditë që ulën në gjunj para tij dhe kuptojnë se sa i madh është dhe duan edhe të marrin nga madhështia e tij. Duhet kujtoj këtu që në vizitën e parë kryeministri Rama që bëri në Kosovë, në parlamentin e Kosovës, mbajti një fjalim po kaq të gjatë dhe dikush duhet i thotë që gjatësia trupore nuk shkon gjithmonë në paralelet me gjatësinë e fjalimeve. Perfekte, me gjatësinë e fjalimeve dhe jo të gjitha fjalimet mbahen të gjata në të gjitha eventet. Sidomos ky i fundit në Prishtinë ishte me plot ujë dhe me figura poetike, po pa shumë thelb, por megjithatë rëndësi ka që a i tha fjalë të mira për presidentin Rugova, ndërkohë që gjatë vizitës së parë ju kujtohet që e gjithë elita politike në Prishtinë, në Tiranë, gjithë njerëzit e letrave, publiku, u habit që ky nuk tha as i gjysmë fjale. Jo vetëm që sa i gjysmë fjale për Rugovën, por bëj një zhvendosje figurash në parlamentin e Kosovës, duke bërë dhe provokim aq të madh sa LDK-ja e cila sot e ka ftuar, doli nga salla. E them gjithë këtë që politikanët shqiptar të Tiranës, sidomos, duhet të kuptojnë që kur marrin poste, duhet të kenë një lloj koherence. Dhe nuk është thjesht përgjegjësia e tyre individuale, por është përgjegjësia institucionale. Dhe nuk mund të mbajnë fjalime patetike personale, por këto lloj fjalimesh duhen konsultuar edhe me njerëz përreth për të parë edhe efektshmërinë e tyre. Sot ishte citoi edhe Kadaren, ndoshta nuk e di pse zgjodhi pikërisht atë fjali, sepse u tha aty që presidenti Rugova ishte një president i një pa pallat presidencial dhe pa komb. Në fakt pallatin presidencial nuk e kishte, por kombin e kishte. Pra kur zgjedhin për të cituar, do të citojnë drejt. Dhe kur merren me Kosovën, mos ta marrin kaq të lehtë.
sepse me Kosovën është marrë një Jugosllavi e tërë dhe nuk ja ka dalë dot. Është marrë një botë e tërë me Kosovën, po merren edhe janë shumë të kujdesshëm. Pra kur futen në territorin e Kosovës duhet të kenë pak kujdes. Dhe sot shkoi në një konferencë e cila ndakord që ka momente për ta përkujtuar figurën e presidentit Rugova. Sot është 25 vjetori i çlirimit të Kosovës dhe presidenti e Kosovës, kryeministri dhe kryetari i kuvendit, organizatorët e festës zyrtare e kanë ftuar kryeministin Rama me datën 12 qershor, pas 2 ditësh për të qenë në Prishtinë. Zgjodhi të shkojë në një aktivitet partijak. Ju referuar Rugovës si udhëheqës i unitetit të klasës politike në Kosovë, po ndërkohë akti i tij sot në Prishtinë nuk është se shkonte paralel me fjalët. Pra, në njërën anë, ju referua një figurë të rëndësishme si Rugova, si figurin uniteti, dhe nga ana tjetër, la pa takuar kryeministin e Kosovës. Do ta diskutojmë pas pak, prandaj po e pyes pikërisht për fjalimin edhe mungesën e koherencës. Këtë faturë i adresoni personalisht Edi Ramës, si protagonisti ditës sot, më qenë se po thoni që kishte një fjalim të gjatë dhe jo proporcional dhe as të balancuar, por edhe në mungesë koherencës, apo ka një shpjegim sekundar që ndoshta do të mund të justifikonte këtë lë retorike të ndryshuar të Ramës në raport me figurën e presidentit Rugova? Dikush du t'i thotë që jo gjithçka mund t'a përdor për politikë, sepse është figurë që do t'i mbetet historisë. Dhe nesër, zotit Rama do t'ja kujtojnë këto gjëra. Pra, do t'jeti kujdesshëm në referencat e ti, në adresimet e ti, në qëndrimet e ti, sepse është kryeministri i Shqipërisë. Nesër kur t'jetë, si që ka qenë dikur analist të koha jonë, apo këtu, mund të bëj shkribe, mund të bëj kurbanin numër 2, numër 3, kështu me radhë. Pra, në raport me Kosovën duhet jemi të kujdesshëm. E kam thënë edhe përsëri disa herë, nuk mund të shkojmë atje, takojmë njëherë një grup, i kthejmë shpinën një grupi tjetër, i shajmë këto, lavdrojmë këto. Nuk është si këtu ke këto klubet e Tiranës. Në Kosovë është pak më ndryshe situata. Në qoftë se nuk i bën dot të gjithë bashkë, të paktën mos ndiko të fusësh faren e përçarjes dhe të hysh në debatet e brendshme politike. Ne e dim, ashtu si që dha i e di, që Kosova do shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme. Dhe e dim shumë mirë që ai është një kundërshtar i kryeministit Kurti. Dhe pavarësisht se ne kemi kritikuar disa qëndrime të zotit Kurti, po në rastin konkret Tirana nuk duhet të ndërhyjë në fushatat edhe të përgatisit të skenarë. Duke se po flisni për shërbime në kuadër të rrymave caktuara politike brenda Kosovës. Sigurisht. Ambasadore Liçkaj, çfarë ju tha fryma që mbante fjalimi i kryeministit shqiptar sot për figurën e presidentit Rugova? Frym letrare. Të, se ashtu. Përveç kësaj. Qenit letrar besoj nuk e justifikon mungesën e koherencës së një kryeministri aq më tepër të shteteve am e një kombi. Ndjesia ime ose përshtypja ime është duke njohur zakonisht edhe aksionin politik të kryeministit Rama. Jo pa qëllim shkon në një aktivitet tillë, atëherë ku është qëllimi që edhe ky fjalim. Kam përshtypjen që nuk e them unë i pari, por që dihet njëhet që ka një diversitet midis qëndrimit të kryeministit të Kosovës dhe kryeministit të Shqipërisë dhe kjo ka të bëjë kryesisht në lidhje me raportet me Serbinë. Pra të themi taktikat, strategjitë ose mënyrat e ballafaqimit të politikës së shqiptarëve nga kjo anë dhe Serbi, në Shqipëri dhe në Kosovë dhe nga anë tjetër e Serbisë. Dhe këto qëndrime pozicione të ndryshme, kryeministri Rama njëhet është pragmatist politik dhe luan mirë në këtë fushë. Gjen momentin dhe them leximin që i bëj unë është ka për t'ju kondurvon, do thoshe një qëndrimi ose diversitetit që ka Albin Kurti. Pra është kompensimi për vakumin e raportit që ka me kryeministin Kurti, thoni ju. Them se duhet të kishe edhe këtë bë, përveç se jam dakord me atë që thotë Deni, që Ibrahim Rugova vërtet është figurë të themi mitike, tashmë është bërë një mit në me pjekurin, me aksionet e ti, me mënyrën se si e ka në të themi të qëndresës, ajo i mbetet të koncepti i qëndresës gandiane dhe mos nxitimi në aksione. Por në këtë rast, kryeministri Rama i dha një emfaz shumë të fuqishme
përveç figurave letrare, por që duket edhe pjesëmarrje në një aktivitet politik. Dhe ndërkohë që kur thuhet që ai 25 vjetori është mbas dy ditësh me Sadiun dhe me Sadiun janë ftuar institucionet shqiptare. Po, është ftuar dhe kryeministri shqiptar. Edhe presidenti. Do ta diskutojmë pas pak. Sot janë ndonin? Çfarë lexuat në rreshtet e këtij fjalimi që ishte atipik meqense fliste edhe për një ish president atipik? Lexova shumë gjëra në fakt. Për mua kishte një mal me paradokse. Një mal me paradokse, dhe ku i gjeni ato? E para që më vjen mirë, dhe do të them dhe ndoshta është një kompliment i madh për zotin Rama që ka futur frymën e formës këne. Më pëlqen shumë që forma e të gjithë organizimeve shqiptare tashi është e jashtëzakonshme. E pashdekë PD-ja e zotit Basha, e pashdekë LDK-ja. Këtu ndahen. Nuk e di në qofse do t'ua lexoj për kompliment, meqense po komplimentoni thjesht për formën dhe jo për përmbajtjen. Për formën. Domethënë, duke pasur qasje pak e letërsia, më pëlqen forma. Forma e parë prim përmbajtjes, por problemi pastaj vjen ke përmbajtja. Zoti Rogova identifikonte veten si nxënës të Peter Barth. Dhe Zoti Rama dhe nuk e di ose artikull shkruesi ti, më falni, speechwriteri i ti, duke pasur parasysh indikacionet e Zotit Rogova, u mundua që të dilte shumë sipër, në fakt, fjalimet të tilla kanë kodet saktuara, e tha Mir Beni, duhet jenë shkurtra, duhet jenë koncize, duhet jenë qarta. Ndërkohë që për të rritur një mit, që në mendimin tim akoma nuk është mit, sepse një mit del mbas një monografie të madhe, del mbas një vlerësimi të madh. Zoti Rogova ju e dini që është mbajtës i çmimit Sakharov dhe ka pasur konflikte të jashtëzakonshme me mbajtësin tjetër kosovar të çmimit Sakharov, Demaçi. Dhe ndarja është aq e madhe sa ti nuk kupton mitin këtë dy. Të dy kanë pozicione të jashtëzakonshme. Zoti Demaçi për atë forcë të madhe që ka demonstruar, po pasaj dhe pjesën e kokëforcisë që deri sa gati i prishi punën ÇK-së, dhe Zoti Rugova që ka dritie në vetë vete. Të lloje të ndryshme rezistencash brenda historisë Kosovës. LDK-s nuk i falet diçka. Jam çuditur sot që në rreshtin e parë nuk ishte Zoti Sediu me Zotin Mustafa. Ish presidentet e Kosovës, Fatmir Sediu dhe Isa Mustafa, ish kryeministri. Ish drejtuesit e LDK-s. E kjo është e pa imagjinueshme, sidomos për Zotin Abdiqiku që mton. Dhe nga anë tjetër, unë nuk mendoj që ai do si edhe të parakoshme, se doj që t'ja lëri barën komplet Zotit Albin Kurti. Dhe në këtë rast, duke ditur dhe atë faktin që kur foli Zoti Rama në kuvendin e Kosovës, LDK-ja ka dalë në mënyrë demonstrative, sepse Zoti Rugova, si shpërmendur, kam parë kompleksin shumë të madhë që ka Tirana zyrtare dy krave, dhe Zoti Berisha e ka pasë shumë të madhë, dhe të majtët e kam pasë shumë të madhë, dhe Zoti Rugova. Po që fani ka shëshuar këto komplekse inferioriteti sot që protagonistët kryesor të ishin Edi Rama dhe Massimo Dalletta? Sepse është i vdekur. Ndërsa Kosova ka njëri akoma më të madhë se Rugova, që është Ukshin Hoti. Dhe Zoti Kadare vërtet ka bërë gjërat jashtëzakonshme, pa të dialogun imaginar që ka bërë me Ukshin Hotin, mendoj që ka vlerë. Dhe ajo është figurë mitike qoftë për fatin e keqë, qoftë për mesazhet që hodhi, qoftë për idetë të filozofisë politike shqiptare që i parapriu para të tjerëve. Dhe ndërkohë kemi paradoksin tjetër, se u thash, sot kremtohesh lidhja shqiptare Prizrenit. Nëse kuptoj në protokollin e dy shteteve tona, të evitosh një ngjarje të tillë që është mbi Rugovën, mbi çdo njeri, kjo është e pa imagjinueshme. Ka diçka në një leximqë kam bërë të vilajetit të Kosovës. Ne kemi ndarje shumë të madhe me vilajetin e Kosovës. I takon brezave tonë që t'i sheshojmë dhe t'i afrojmë kombin. Duket që Zoti Rama mbas kësaj retorike, mbas mishtërisë formës që unë e theksoj vazhdimisht, lë shumë për të dëshiruar për substancë. Dhe substancën vjen keq ta them, nuk e ka pasur tot në lartësinë e dur, as Arben Xhaferi, as Rugova, as njerëz të tjerë. Dhe ky është problemi më i madh që u ballafaquam sot, dhe gjithë ajo formë që të lbyrte syt, nga ana tjetër të krijonte atë boshësinë e madhe që Zoti Rama duhet të përmbahesh, dhe nga ana tjetër
protokolli që kishin zgjedhur me anën e qithë anëtarësinë e qytetit. Edhe kjo është mirë sepse është zgjidhja e tyre, nuk është zgjidhja jonë. Do të ishte në funksion të një afrimi ndërmjet dy shteteve tona. Jemi aq të pak dhe sidomos mbas momentit të deklaratës së faktorit serb që ne duhet mendojmë shumë mirë për pasojat. Pse? Sepse është ngritur tashmë në formë irreale një komponent serb që në vitet e ardhshme do marri frym. Keni fjalën për deklaratën kësaj fundjavë të botës serbe? Dhe këto janë shqetësuese, prandaj ne duhet të unifikoheshim të paktën dhe Zoti Rama dhe Zoti Kurti duhet të lënë shumë gjëra. Dhe rasti ishte. Pas pak sekonda do të kthehemi këtij raporti, por dua të dëgjoj edhe Zotin Kalemaj. Zoti Kalemaj, çfarë u tha fjalimi në pak sekonda se dua të dëgjoj më pas edhe kryeministrat tanë në qendrimet e tyre për njëri tjetrin? Pak a shumë ato që than bashkëpolësit. Kështu që nuk po bëhemi përsëritës, le të dëgjojmë pak çfarë tha sot kryeministri Rama kur u pyet për vëllain e tij të vogël dhe në fakt referenca ishte kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe rikujtojmë edhe qëndrimin që Albin Kurti dha për debatin e A2CNN kur u pyet për raportin me kryeministrin Rama. I dëgjojmë për pak sekonda bashkë. Vëllain e vogël e kam në Tiranë, është drejtori i klubit Partizani. Olsi Rama, se më bët pyetjen me shpresën që do më fusin Kurt, po jam mësu me këto kurtët shumë. Nuk është çështje persona, është çështje qasje, është çështje e ndarjes interesit kombëtar nga interesat partijake dhe nga interesat e brendshme politike. Sepse unë besoj që kur Shqipëria dhe Kosova dalin jashtë kufive në përmjet të zgjedhurve të tyre, ato janë një, në kuptimin që Shqipëria është shteti shqiptarve, Kosova është shteti shqiptarve të Kosovës, dhe i pakicave që mos na thonë që po bëjmë një provokacia, edhe brënda pastaj gjërat mund diskutohen, por interesi kombëtar është ai që përcakton politikën e jashtme dhe është ai mbi cilin pastaj përcaktohet edhe mënyra se si të tjerët na shohin. Dhe në këtë aspekt Ibrahim Rugova është njeriu që krijoi për Kosovën pasurinë më të madhe natyrore që janë aleatët dhe miqët e Kosovës. Dhe po ashtu dha një shembull të jashtëzakonshëm me ekipin e Unitetit. Ajo ka qenë dita e dytë në Kotor, ne kemi folur ditën e parë, një ditë më herët, pra nuk është që shiheshim aty për herë të parë në atë konferencë, ka qenë një darkë për bashkët, po tash pëse nuk është ngritur aty nuk e di. Dhe më thonë, besoni, asë jam morë, asë që merëm me këtë gjëra. A i ka qenë komunikimi juaj fundit me kryeministrin e Shqipërisë? Po, ai takimi në Kotor, nuk kemi pasur takime të tjera. A e ndjeni nevojën e intensifikimit ose përmirësimit të marrëdhënies, qoftë edhe ndërpersonale me të? Gjithmonë është mirë të bëjmë më shumë e më mirë, por këtë duhet ta bëjmë si përfaqësues dhe shërbys të popullit që jemi. Domethënë, edhe ajo personale ka kuptim nëse është për diçka më shumë se personale, nëse është për diçka e cila është për të mirën e përgjithshme. Pra, në këtë kuptim, unë besoj që po, kanë të drejtë qytetarët të se besojnë se do të mund të ishte më mirë, më shumë, e kështu më radhë. Por nuk është se punët në teren, po në angecin si që mund të besoj ose dëshirajnë në kush. Kryeministri Rama thotë që nuk bie në kurs, madje nuk bën as provokacia, por ndërkohë ftohtësia e marrëdhënieve dhe mungesa e një relate ndërshtetërore, por edhe ndërpersonale, nuk është as e mohuar, madje e konfirmuar edhe nga kryeministri i Kosovës dhe më së dukshme. Ambasador Çeku? Po, duket që në një farë mënyrë zoti Rama ka hyrë si një lloj pyke politike mes Kurtit edhe presidentes Osmani. Pra duket qartë që Zoni Osmani po interesohet të krijojë fuqinë e vet politike, mbështetësit e vet të ardhshëm, dhe Zoti Rama ka gjetur momentin për të hyrë ndërmjet këtyre dy institucioneve shumë të rëndësishme,
e keni diskutuar edhe juve që ka disa kohë që midis Zotit Kurti si kryeminist dhe presidentes ka një keqkuptim, ka një të themi një humbje të komunikimit, nuk ka një koordinim ashtu siç duhet dhe nuk e dim se në çfarë raportesh para elektorale bëhen këto lloj lëvizjesh, nuk e di se sa afër po shkon PDK-ja me Zotin Kurti dhe sa afër po shkon LDK-ja me pjesë të tjera dhe sa i interesuar është Zoti Rama për të patur një homolog tjetër në vend të Zotit Kurti. Nuk është hera e parë që kemi patur këtë lloj çasje edhe këtë lloj marrëdhënies ndërpersonale. Ju kujtohet që edhe më parë Zoti Rama për shembull kishte marrëdhënies të shkëlqyera me kryeministin e Kosovës, me presidentin e Kosovës Thaçi, ndërkohë që ignoronte kryeministin homologun e tij apo e Ana Sjellta, kur dikush tjetër ishte në presidencë, ky kishte marrëdhënie me të, nuk kishte marrëdhënie me kryeministin. Pra, kjo marrëdhënie ndërpersonale në fakt ka qenë tipike e kësaj periudhe që Zoti Rama është kryeminist. Duke folur për unitetin, për marrëdhënien që ne kur jemi jashtë do të jemi kështu bashkë, do të kemi këto përgjithshmëritë e këto. Në fakt asnjëra nga këto nuk ka funksionuar, nuk është sekret se gjithë po e shohin që midis Kurtit edhe Ramës ka tani një betejë jo vetëm politike, por edhe një egoje personale. Zoti Kurti ndërhyri në zgjedhjet në Maqedoni dhe të themi grupi politik që ai u kujdes në një farë mënyre fitoi, të themi, deri diku, por u bë faktor dhe tashmë pritet që të jetë pjesë e qeverisjes, ndërkohë që Zoti Rama i dha mbështetjen e vet aq sa mundej Zotit Ameti. Pra, në këtë edhe në këtë betejë që e bën tek një pra ka disa fronte ku janë kundërshtar dhe rival politik. Tjetër. Pra tani ndërkohë që Zoti Kurti ka interlokutorët e vet në Maqedoni, interlokutorët e Zotit Rama tashmë po kalojnë në opozit. Dhe ka një përplasje mes tyre, ka një betejë që për të reguar se kush është kush. Dhe kjo betejë ndërpersonale, ku të dy duket që kanë ego, nuk është se s'kanë ego, edhe Zoti Kurti ka ego të veta, edhe, ajo që është thelbësor është se midis tyre ka humbur besimi. Pra, ata vërtet flasin Shqip, por nuk besojnë Shqip. Dhe kjo ka ndodhur prej disa kohë është tashmë, në tryezat e dialogut, ka ndodhur që në Berlin, do është ta, edhe në vazhdim për të ardhur deri tek dita e sotme dhe nëse ka një ftesë zyrtare për Zotin Rama për të marrë pjesë në festimet e 25 vjetorit, edhe qeveria e Kosovës ndoshta duhet të ishte kujdesur për ta bërë publike këtë ftesë, për të thënë që ne kemi ftuar kryeministin e Kosovës për të qenë në këtë aktivitet, ndërkohë që ky shkon në zgjedhje në një aktivitet partijak. Ja, pra, po u lexoj transparencën që është bërë nga qeveria e Kosovës. Kryeministri Kurti, zyra e tij, e ka ftuar kryeministin Rama në aktivitetet që shënojnë 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës në 12 qershor. Kryeministri Rama, përkatësisht zyra e tij, na ka konfirmuar që nuk do të mund të jetë i pranishëm në datë 12 qershor. Ai është i mirëseardhur që të bashkangjitet aktiviteteve të agjendës shtetërore. Urojmë që vjen në manifestimin e 146 vjetorit të lidhjes së Prizrenit, sepse lidhja e Prizrenit nuk është vetëm e Kosovës, thuhet në reagimin e zëdhënësit të qeverisë së Kurtit. Po, indirekt edhe qeveria e Shqipërisë ka bërë qartë që kryeministri për shkak të agjendës së tij nuk mund të marrë pjesë në këto aktivitete. Pra, duket që Zoti Kurti dhe Zoti Rama nuk duan të ndeshen as formalisht, as në emër të lidhjes së Prizrenit që tha Beni, as për 25 vjetorin, as është neto lëvizje politike. Pra, një ky shkon atje dhe ka gjetur figurë të momentin për të folur për Ibrahim Rugovën, LDK-ja e kompleksuar, LDK-ja që ka nevojë për një zëndër kombëtar, ndoshta LDK-ja që ka nevojë për ta tekaluar Kurtin me një person tjetër, ka gjetur rastin të ftojë kryeministin e Shqipërisë Rama, pra kundërshtarit të tyre dhe e ka vënë atje për ta dëgjuar që elektorati në Kosovë të kuptojë që ata nuk janë vetëm, ja kush janë trashëgimtarët e Rugovës, por aty në fakt sot është për të ardhur keq, është e dhimbshme që ata që kanë ndjekur edhe ai që ka patur realisht sfidat e Rugovës gjatë bisedimeve të Kosovës, presidenti Fatmir Sejdiu nuk ishte në rreshtin e parë të konferencës së sotme. Ti mund flasësh teorikisht, por realisht ai që e mbajti peshën e ekipit të unitetit në bisedimet për statusin e Kosovës pas vdekjes së Rugovës ishte Fatmir Sejdiu. Pra, kur flet për trashëgiminë e dikujt, për filozofinë e dikujt, do të shohësh edhe për dikë aty që
e ka zbatuar në praktik këtë formulë, këtë filozofi e kështu me radhë. Po ky nuk është defekti i Zotit Rama. Unë mendoj që ky është defekti i udhëheqjes së LDK-s, e cila kompleksohet përballë një politikani i cili sot vjen të troket këtë dera, por nesër prapë do t'i qelloj me gur. Historia e marrëdhënieve ndërpartijake e tillë ka qenë me shqiptarësh. Pra ndetoni ju pastërtisht dhe neto vetëm politike. Sot i Kalemaj shkon në Prishtinë, edhe kësaj radhe nuk zhgënjen pozitivisht në këtë drejtim, por takon presidentin Osmani dhe jo kryeministin Kurti dhe madje zotohet që nuk do të jetë pjesëmarrës për shkak të agjendës as në datë 12 qershor. Po të shifni edhe një reagim tjetër që vjen nga zyra e kryeministit Kurti, thotë se me sa duket kryeministri shqiptar do të takoj njerëz me cilët kanë nevojë të përmirësojë raportet. Është keqardhje që në fakt marrëdhëniet nuk ngrihen në nivelin e marrëdhënieve ndërshtetërore dhe nuk sillen si shtetar, sidomos Zoti Rama, Zoti Kurti dhe ai ka pjesën e tij të përgjegjësisë, unë kam thënë edhe herë tjetër, pra të dy palët kanë dështuar të komunikojnë, kanë hedhur në erë çdo lloj ure dhe forme bashkëpunimi. Zoti Kurti ka qenë më i kujdesshëm për isë vërtetës, madje edhe në intervistën që dha me ju, ai përmendi mos gaboj 52 traktate bashkëpunimi të mjet dy vendeve. Përmendi faktin që janë bërë mbledhje ndërshtetërore, përmendi që janë lehtësuar dhe janë hapur shumë pika të reja kufitare, pra i përmendi gjitha këto si suksese dhe atribuoi dhe qeverisë Tiranës dhe qeverisë Prishtinës. Zoti Rama ka një qasje më parokiale, qasje më me mbledh, si thua, e cila vjen dhe në sy të një publiku jo fort interesuar në çështjet e politikës së jashtme apo të rajonit. Fakti që snobon në këtë mënyrë, fakti që bëhet palë me njërin parti politike në Kosovë, nuk janë aktet një pjekurie diplomatike të temi, aq më tepër nga ato që pritet nga shteti am dhe nga i që është përfaqësuesi kryesor, duke qenë se është përfaqësuesi shumicës parlamentare, që është kryeministri i Shqipërisë. Në këtë sens, mendoj që indirekt, edhe ka minuar përpjekjet e Kosovës për të fituar më shumë legitimitet ndërkombëtar. Nuk po themi që Shqipëria përgjigjet sepse nuk ka marrë njohje të reja Kosova, apo pse nuk mori statusin e antarësimit në Këshillin e Evropës apo në UNESCO par, por Shqipëria druaj se nuk ka bërë mjaftueshëm dhe në përpjekjet e saj për të ndihmuar. Nuk është investim direkt, po themi, por është dëm kolateral që mund t'ia ketë lënë Shqipëria në këtë rast. Edhe fakti Ballkanit të hapur, me gjithë rezervat që kishte Prishtina, po rezervat të cilat u potencuan edhe nga Podgorica, u potencuan edhe nga Sarajeva, domethënë Tirana vazhdoi me kokforcinë e saj të ruante të njëjtën linjë me atë të Beogradit. Linjë të cilën detyrua ta varrosë më pas. Më shumë se Shkupi. Pra nëse në Shkup kishte një debat dhe sot partia e re që ka në pushtet është totalisht kundër idesë Ballkanit të hapur, vetëm në Tiranë dhe në Beograd nuk kishte një debat në lidhje me këtë. Në përveç opozitës që natyrisht ngrinte zënë një herë pas here kundër këtij projekti që ata quanin në kundërshtim në fakt me frymën e procesit Berlinit, krijonte implikime të reja për shkak se Serbia është pjesë Unionit Eurozatik, etj., që i kemi thënë kaq e kaq herë, dhe që nuk sillte një vlerë të shtuar, por mbi të gjitha e çonte në periferi çështjen e Kosovës dhe krijonte një marrëdhënie bilaterale të ngushtë mes Tiranës dhe Beogradit, gjë që tha dhe Beni më parë, kjo lloj paqëndrueshmërie në politikën e jashtme, sidomos raport me fqinjin, nga zero marrëdhënie me fqinjin, në thuajse probleme me gjithë fqinjin, ka sjell edhe këtë lloj mungesa të themi koherencë në politikë. Dhe destabilizet. Ambasadore Liçkaj, a flasim për përgjegjësitë përbashkëta për këto situata dhe sekuenca që do duhet i shohim shpesh nga kryeministrat e shteteve anë? Shiko, edhe në nivel personal, le të shkojnë dhe keq, le të shkojnë dhe mirë, rëndësi ka për një komb me shumë probleme aktuale, të po flasim për Shqipëria ka integrimin, ndërsa Kosova ka nga sfidat tamam për mbijetes, për eksens, për konsolidimin e shtetit të saj dhe mbi të gjitha për derimin e saj në shumë instanca ndërkombëtare, e ndej që nuk është shpalosur me gjithë vërtetësinë e saj ai krim masiv, polimorf i gjenocid i Serbisë në dhe e ndej kur diplomacia ose sërbe, ose aftësia e saj manipuluese, instrumentalizuese në arenë ndërkombëtare është e fuqishme, efikase ende, pavarësisht është luks i madh që të kemi dy kryeministra të cilat bëjnë qëndrime të ndryshme, le të qoftë në nivelin personal, le të zihen, le të grihen ose të pajtohen, po që mos kenë një lidhje përbashkët për një çështje që është për një komb që po kërkon të konsolidoj hapësirën e tij të në këtë kuptim, shkollajt tash
gjithmonë në një kontradikt midis dy kryeministrave, secili ka pozicionin e tij, për shkak edhe ne që diskutojmë këtu secili bën leximin e tij e kujt është kush duhet të themi kush është ka përgjegjësi më të madhe ose kush e ka më drejtë dhe kush e ka më por edhe analiza dhe raporti bëhet më kompleks kur flasim për dy kryeministra që flasin shqip. Pikërisht, edhe një herë po kjo është këshill e dhën nga sipër, kur i thon, është luks i madh për ne të kemi probleme të tilla midis dy dy kryeministra që flasin shqip për dy shtete të cilat vërtet kanë objektivat përbashkëta dhe qëllimet përbashkëta dhe unë mendoj që ende Tirana ka shumë ka hapësirë për të nuk është e ka qenë indiferente për vërtetës, unë marr parasysh përvojën time të shkurtër në diplomaci, një nga prioritetet që kemi pasur gjithmonë ka qenë në lobimi për çështjet e njohjes së rritjen e njohjes së Kosovës, aderimi i saj në organizata botërore si mbuloja UNESCO, në atë kohë kam qenë ambasador për UNESCO-s, e kishim detyrë primare edhe puna një pjesë po themi pjesë të madhe kontribuar dhe lobuar aktivisht edhe për Kosovën. Goxha. Dhe por fakti është që Kosova është përballë një vërtet një mobilizimi ndërkombëtar fuqishëm, Rusi, Kinë me aleat fuqishëm dhe të kemi luksin që të nuk e kemi. Po nuk e kemi vërtet. Duhet prevalojë kjo lëri gjithçka, lëri kush është më i rëndësishëm, kush është më protagonist, nuk po bëhet fjala për karrierë personale, ndofta për ego deri diku. Po. Urojmë që të jetë kështu. Ne shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak me pjesën e tretë dhe të fundit të debatit edhe për sonte.
Ne të ndëruar shikuesur, i kthyem drejt për drejt në debat me pjesën e tretë dhe minutat e fundit edhe për mbrojmën e sondme për të ndëruar sërish tem. Me 88 vota pro dhe 22 kundër, Parlamenti Maqedonisë së Veriut votoi në fundjavë riorganizimin e ministrive për qeverinë e kryeministrit tashmë të mandatuar Miskoski. Votat pro përveç VMRO-s vlen ia dhan edhe deputetët e BDI-s, edhe pse ata kundërshtonin më parë këtë riorganizim. Në këtë pjesë tashmë na bashkohet në debat zoti Arbër Ademi, nën kryetari i BDI-s. Zoti Ademi, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën dhe për shëndetje për gjithë shikuesit tuaj. Faleminderit edhe ju për kohën dhe për prezencën. Pyetja e parë që besoj zoti Ademi jeni përballur në orët e fundit është pse votuat riorganizimin e qeverisë kur ju nuk votuat ditë më parë pro zotit Gashi si krye parlamentar? Pra, do duhet që të njoftojme me të gjitha detajet e proceseve dhe zhvillimeve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne filluam një dialog me partinë më të madhe maqedonase, duke patur për arsye se ne si Front Evropian kemi legitimitetin tek shqiptarët, ndërsa VMRO DPMNE ka legitimitetin e popullit Maqedonas. Dhe në mënyrë transparente njoftuam opinionin se si rezultat i bisedimeve dhe negociateve që u zhvilluan ndërmjet grupeve respektive të punës, rezultoi që ne të mbështesim këtë ligj, ndërsa ata u dakorduan që të themelojmë një komision ad hoc i cili do të përcjellë përfaqësimin e drejtë dhe adekuat në vendin tonë, që ka për detyrë dy herë në vit të njoftojë, të raportojë për para kuvendit se ku është përfaqësimi i shqiptarëve dhe i komuniteteve tjera. Dhe kjo jo rastësisht, po me intens, me qëllim, për arsye se ne gjatë fushatës zgjedhore kemi dëgjuar nga forcat e ndryshme politike, madje edhe në programin e tyre zgjedhor, përfshirë edhe forcën politike prej ku rrjedh mandatari i kësaj qeverie, se do të hek badenteri dhe balanseri, e balanseri është mekanizmi i cili përcjell përfaqësimin e drejtë dhe adekuatë. Është mekanizëm, është instrument i cili përcjell përfaqësimin e drejtë adekuat. Dhe tani jo që hiqet, por përkundrazi, si rezultati këtyre bisedimeve, madje edhe përforcohet me një trup shtesë në parlament, në kuvend, i cili do duhet të raportoj dyherë në vit për para mbarë kuvendit, se ku jemi sa i përket të implementimit përfaqësimit drejtë adekuat, që është kategori kushtetuese që i ka bërë shqiptarët sot, nga 2% të jenë 23-4% në administratën e shtetit. Zoti Ademi, e quani një trup shtesë komisionin ad hoc në kuvend i cili do të monitoroj përfaqësimin e drejtë të entiteteve në institucione i cili do të raportoka dy herë në vit. Pra po më thoni që keni dhënë votën pro riorganizimit në këmbim të këtij komisioni ad hoc, e shuani një arritje të madhe ndërkohë që nuk do të jeni pjesë e qeverisjes. Pra a mund ta këmbenit këtë komision ad hoc me votën pro riorganizimit për cilin keni qenë kundër dhe në fakt nuk e dhat as pro kryet parlamentarët shqiptar? Shikoni, te krye parlamentari shqiptar, ju kujtohet edhe Sinan Hasani ka qenë presidenti Jugoslavisë, shqiptar me etni. Roman Morina ka qenë presidenti Republikës Kosovës në kohën e Milosheviqit. Mirë, po që të dy nuk kanë gëzuar vullnetin e shqiptarve, për arsye se kanë qenë të preferuarit e Miloševićit, preferuarit e serve të tjerve. Së da demi, a besoni vërtet se kjo është paralelia që qëndron? A janë këto rastet krahasimore që janë të vlefshme sot? Po shikojnë, në që se i referohemi asaj se që ka deklaron VMRO DPMNE, Partia Nacionaliste Maqedonase në opinion, ata që në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale, kur morë opozita 83.000 vota, shumë pak, ata thanë që ne do të qeverisim së bashku me opozitë.
pra me këta forca që janë në ardhja që të qeverisin. E më thoni se si të duhet ta interpretojmë ndryshe kur qarta zi botërisht, publikisht, parambar opinionit, ata janë të përgdhelurit dhe të preferuarit e vëmëro dhe vëmënes. Po ju e dini mirë që formula nuk ka qenë përgdhelia dhe pasaj kur flisni për preferuarit e Miloševićit dhe flisni për preferuarit e Mickovskit, besoni se është një vijë kilometrike shumë e largë ndërmjet tyre, por keni pyetje nga paneli, kështu që po ju jap fjalën panelistëve për të adresuar kuriozitetet e tyre. Zoti Andoni? Zoti Ademi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Do doja t'ju bëja një pyetje direkte. Ka bërë përshtypje tërheqja në frontin tuaj, në frontin evropian, të katër deputetëve tashës të zotit Sela, përsa i përket votimit. Apo shënon kjo një lloj thyrje mes jush, ata po ju vendosin juve disa vija demarkacioni që nuk duhet i kalone? Shikon, fronti evropian përbëhet prej 9 partive politike, përshirë dhe aliancën për shqiptarët, partia zotit Zjadin Sejla. Fronti është unik, por sa i përket këti ligji, partia zotit Sejla, që përfaqësohet me 4 deputet brenda frontit evropian, kanë patur dilemat e tyre dhe nuk kemi arritur dakordans, kështu që ata vetë kanë deklaruar se vazhdojnë edhe më tutje të jenë pjesë e frontit, ne presim që të vazhdoj bashkëpunimi dhe vazhdojnë bashkëpunimi, edhe sot momentet që po flasim ne kemi paraqitjet për bashkëta, edhe në këto minuta për para mbarë opinionit këtu në Maqedoni, po është drejt demokratike edhe në kuadër të autonomisë së çdo partije, si që ka mendime ndryshe edhe brenda BDI saj përket ndoshta ndonjë strategji e caktuar, ndonjë hapit e të caktuar, kështu që është në kuadër të normalitetit dhe në kuadër të asaj që e quajmë demokraci. Sot Çeku, pyetje për zotin Ademi, besoj keni? Po, fillimisht me leota përshëndes. Në fakt, më bën përshtypje ende mbase ka një munges shkëputje ka beteja elektorale, ende janë, të themi, makinerite nxehta dhe nuk është kuptuar se çfarë rezultati kanë marrë palët. Nuk kisha ndërmend të ndërhyrja, po retorika e krahasimit midis kryeparlamentarit të sotëm shqiptar në Maqedoni dhe kohës së Sinan Hasanit më duke tepruar. Vota shqiptare ishin ato që votuan për Vlenin. Vota shqiptare plus ishin ato që votuan për BDI dhe parti tjera për Frontin Evropian. Nesër gjatë rrugës mund të ndryshojnë gjërat dhe mund të ndryshojnë në matematikat, koalicionet, grupimet, askush nuk e shef politikën si një gjë fikse. Por përderisa u humbën zgjedhjet ose nuk u fituan mjaftueshëm, e kuptoj që ende kishte emocione për të mos e votuar zotin Gashi. Por ta anatemosh, kur ai pikërisht sot është akoma ambasadorin amerikane, është përshëndetur nga Shqipëria, është përshëndetur nga institucionet ndërkombëtare, nuk e ndihmon kjo lloj retorike, kjo lloj gjuhe BDI-n për të përmirësuar dhe për të hyrë në betejat e radhës. Unë do kujtoja këtu që është koha për të mbajtur përgjegjësi. Dhe përgjegjësia fillon që nga ish zëvendës kryeministri apo që është ende në detyrë dhe ministrat e tjerë, të cilët asnjëri nuk ishte në listën për deputet, përveç zotit Osmani që ishte kandidat për president. Dhe këtu është një kosto që ka mbajtur mbi kurriz BDI-a. Unë i ftoj miqtë e mi që të reflektojnë me gjakftotësi, të heqin dorë nga gjykimi dhe etiketimi i shqiptarëve që bashkëpunojnë me qeverisin. Dikush do bashkëpunoj. Unë kam qenë kundër gjithë atyre që e shikonin BDI-n si një shërbëtore të VMRO-s apo të LSDM-s. Sepse ata kishin marrë vota për të bashkëqeverisur dhe kanë dhënë një kontribut shumë të madh në qeverisje, në përmirësimin edhe promovimin e të drejtave të shqiptarëve, por nuk mundet tani që disa shqiptarë që qeverisin me VMRO-n ose nuk qeverisin, disa janë tradhtar, disa janë armiq, disa janë patriot. Pra duhet një gjuhë tjetër. Ka ardhur koha sepse elektorati shqiptar në Maqedoninë e Veriut është pjekur. Nuk mundet më që të përdorësh të njëjtën retorik, të njëjtën adresim. Sepse thjesht
krijon shkëputje, dhe unë këtu do kujtoja sondazhin e fundit që është bërë, midis Vlenit edhe BDI-s, ku të dyja janë kokë në kokë, 7%. Në qofë se dhe vazhdojt me këtë gjuhë, dhe këtë nuk e kam me Zotin Ademi, nuk du ta vërë. Debati nuk është i personalizuar, nuk të plasim për raportet me spalbë. Thjesht, po e te kaloj këtë gjuhë. Në qofë se dhe vazhdojt me këtë gjuhë, këtu dhe jemi, BDI do të kurët akoma më shumë. Dhe kujtoj këtu që BDI do balafaqot shumë shpet me sfida elektorale. Në qofë se kryetari i njerës nga partit, Taravari, që ndoshta flitet që do bëhet ministër, direkt Gosivari do shkoj në zgjedhje lokale të parakoshme, do shkoj komuna e Saraj, këto dy komuna, ndoshta dhe ndonjë tjetër, nuk e di, do jenë një lloj testi i BDI-s. BDI-ja ka udhëhequr procese shumë të rëndësishme, ka udhëhequr sfida shumë të mëdha, dhe ky komisioni ad hoc që ka marrë është fiks ajo që duhet, ajo duhet të korrigjoj performancën e shqiptarve në qeverisje, në bashkëqeverisje më vëmëron, dhe duhet të bëhet alternativ nesër, por nuk mund të bëhet me këtë gjuhë, të harrohet kjo, sepse krijon disa tensione politike të pa nevojshme, është post factum, zgjedhjet kanë mbaru. Pra, komisioni është një sukses, por gjuha na temohet se jo. Zoti Ademi, po ju a lë fjalën që të përgjigjeni, besoj se është momenti që BDI-ja të jetë më e kursyer. Në fakt, për t'ju rikujtuar argumentin, meqense ju folët për fitore edhe për numër votash disproporcionale me ju, Vlen thotë se ata janë fituesit e shqiptarëve, ndërsa koalicioni juaj është fitues jo i shqiptarëve, por fitues i komponentit multietnik. Pra, a ka një lloj të vërtetë në këtë deklaratë? Unë përshëndes zotin Çejku, po të ndërlidhem me pyetjen juaj konkrete. Dhe më thoni, i dimë bashkit apo vendbanimet ku jetojnë shqiptarët. Dhe ne 2/3 e bashkive ku jetojnë shqiptarët i ka fituar Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Fronti Evropian. Nuk flasim për një dallim të vogël, po është një dallim 19 me 13 në mandate, ndërsa para 4 viteve kemi qenë 15 me 12 në mandate, dhe ne ishim fituesit zgjedhjeve, u futëm në bashkëqeverisje dhe arritëm që të realizojmë edhe premtimin tonë kryesor, kryeministrin shqiptar. Mirë po, që të ndërlidhe me atë shka tha ambasadori Çejku, për arsye se ka qenë ambasador edhe këtu tek ne, edhe i dira e thanat, është i familiarizuar edhe me jetën politike këtu në vendin tonë. Një gjë është e sigurt se tendencat për t'i defaktorizuar shqiptarët kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë permanente. Gjithmonë Maqedonasit kanë bërë dallimin mes shqiptarëve, shqiptar të ndershëm dhe të pandershëm, shqiptar lojal dhe jo lojal, shqiptar të përshtatshëm dhe jo të përshtatshëm, dhe të pandershmit, jo lojalet, të papërshtatshmit, gjithmonë kanë qenë ata të cilët pa kompromis janë angazhuar për të patur barazi në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zoti Ademi, a është momenti që këtij komuniteti, të cilin po akuzoni, mos i jepni më karburant si komunitet shqiptar në këtë drejtim? Pra, mos anatemoni, akuzoni dhe kritikoni me gjuhë kaq të rëndë dhe me peshë njëri tjetrin si shqiptar? Jo, do më thonë, beteja jonë nuk është me oponentët shqiptarë. Beteja jonë është me oponentët Maqedonas, ata të cilët tentojnë të ishte... Që do duhet të ishte, po profesi port për të përgdhelurit e pushtetit, pra ne po ju pyes. Po, fatkeqësisht kështu është, edhe sot në që se e merë një deklaratën e presidentes së vendit, që vjen nga VMRO të Bomane, thotë se qeverinë e formon mandatari dhe këtu duhet të jeni i përshtatshëm ideologikisht, i përshtatshëm edhe në program që të bashkëqeverisni me partinë fituese Maqedonase. Pra po bëhet një distinksion përshtatshëm dhe jo të përshtatshëm, lojal dhe jo lojal. Prandaj, historikisht kjo na ka përcjellur si shqiptar dhe jo vetëm Maqedonia, edhe në Kosovë gjatë kohës Jugosllavisë, Maqedonia vazhdon edhe sot e kësaj dite, po unë do doja të theksoja diçka tjetër. Ishin vetë përfaqësuesit e Vlenit, zoti Çejku besoj se ju kujtohet, që tha në qëse marrin një votë më pak, nuk do të negociojnë për qeverinë, se fituesi i cili merr një votë më shumë, do të negociojë për qeverinë. Dhe ata nuk do të qëndrojnë prapa derës për të minimizuar kërkesat politike të fituesit shqiptar. Madje ata shkuan edhe më larkë, zoti Çejku besoj se e di,
Tha, në që se marë një votë më pak, ne do të pensionohemi politikisht. Zoti Taravari Madje tha, se s'ka forcë që më mbanë në që se i humbi unë zgjedhje presidenciale. Dhe Zoti Taravari i humbi zgjedhje presidenciale, i humbi zgjedhje parlamentare, i ka humbur zgjedhje edhe në zonën 6, i ka humbur zgjedhje edhe në bashkinë e Gostivarit, i ka humbur zgjedhje edhe në vendvotimin e ti, dhe asë një loj përgjëtsie për deklarimin publik. Pra ndaj, këtu po tentohet që të vendosët si standart në politikë, në maqinin e verjut, pa përgjëtshmëria absolute për fjallën e thënë dhe veprimin e bërë. Pra ndaj, ne, fare nuk me rakosemi se gjithmonë ka patur shqiptar të cilët qok nga inati, qok nga ambicia, qok nga dëshira për qenë pushtet, që ka koalicionuar me qoftë me Jugoslavenat në kone Jugoslavis, qoftë me Macedonasit prej se është pavarësuar Macedonia. Me gjitha të ne betejen tonë për kauzën tonë që fituesit e këshqiptarët do duhet të jetë pjesë e bashkëqeverisë, sepse së do të kishin sens zgjedhjet. Paramendojni, ne ndajemi në bloqe etnike në Macedoni, edhe organizimin politike kemi të ndarë etnikisht. Pse do të duhet një shqiptar sot të votoj për njërin apo opcionin tjetër? Kur pjesëmarrja në qeverisje bëhet në bazë të miqësisë, bëhet në bazë të preferencës së fituesit tek Maqedonasi. Të dedimi me qënë se jemi tek pjesëmarrja në qeverisje dhe kemi arritur në limitet e kohës, unë po ju pyes, ajo çfarë morët në të rast nga VMRO-ja, a mund të quhet i vetëm rezultat komisioni ato që edhe ju po e quani një lloj suksesi eficient për momentin, apo keni diskutuar ndoshta edhe për mundësinë e pjesëmarrjes në qeverisje? Jo, nuk është diskutuar për mundësinë pa flasin për ditën e miratimit ligjit për arsye se atë ditë janë zhvilluar negociata transparente, kemi bërë para bërë opinionit me kumtesë për bashkët të dyja partive politike, pra i ka para prirë votimit që askush mos tjeti befasuar për një qëndrim të atil të bashkimit demokratik për integrim. Por këtu është betejë më e madhe. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut askush nuk guxon shqiptarëve t'ju thotë se vota juaj nuk vlen, se ne në bazë të miqësisë e preferencave të ndërtojmë me qeverinë, që një parti satelit me 3-4 deputet gjithmonë mund t'a krijojnë maqedonasit dhe t'a inkorporojnë në qeveri, si Raman Murinën, si Sinan Hasanin, si Sejdo Bajramovicin, si Ali Shukrin. Po i quani produkt të maqedonasve dhe unë po ndaloj tek numri i deputetve. Çfar do të bëni si BDI, sepse Zoti Megjiti, Izet Megjiti e ta javën e shkuar pikrish në studion e debatit, se mund t'ju ikin 3 ose 4 deputet nga koalicionin për të formuar ata shumicën kushtetuese mbi 80 vota. A keni edhe një frik të shtuar për rjedhje dhe ikje të mundshme deputetësh? Ata të cilët kanë humbur zgjedhjen, fërkojnë duart tërkohës e mos po lëviz në një deputet nga njëra anë në anën tjetër, po t'i kishin fituar zgjedhjet, nuk do të ishin në gjah për deputetet. Mirë po, gjithë deputetet e frontit evropian janë pjesë e frontit evropian, deklarojnë publikisht se janë pjesë e frontit evropian, në angazhimi ynë është për një kauzë më të madhe, që mos të lejojmë as kusht të defaktorizoj shqiptarët, të instaloj vazalitetin dhe të minimizoj kërkesat politike të shqiptarëve. S'na bëhet vonë se njëri apo tjetri është pjesë e qeverisë. Ne gjatë këti mandati që po e lajmë, ne kemi deponuar dorëheqje kolektive si BDI nga qeveria, gjithë një nga një ministrat, duke filluar nga zonës kryeministri i parë i qeverisë, vetëm e vetëm që të bëhen ndryshimet kushtetuese, për arsye se pat një kështu deklarim publik të zotit Mickovski nga VMRO DPMNE, i cili tha se do t'i votoj ndryshimet kushtetuese dhe do të bëhemi pjesë e qeverisë në qoftë se BDI del nga qeveria dhe ne e bëmë. Po ai nuk e bëri veprimin e ti, pra ndaj ne me çdo hap tonin kemi dëshmuar konsistencën tonë se jemi për zgjidhje sistemore afatgjate që i bëjnë shqiptarët barabart. Para se tua bëj pyetjen e fundit, zoti Ademi, se jemi në limitet e kohës, shoh nëse ka dhe ndonjë pyetje nga panelistët, zoti Kalemaj, zoti Andoni. Po çoj, sonë pyet, po. Zoti Andoni, zoti Kalemaj, keni të dy nga një pyetje të shpejtë sepse jemi në fund.
E vetëja pyetje që kisha është që pse e shë BDI-ja të vështirë të qëndrojnë në opozitë, si forca e dytë me madhe politike tashmë në vënd, dhe pas gati dy dekadash pare eshtur në si pjesë e qeverisjes. Ka që fatale është? Nuk e shohim problem që BDI-ja të jetë në opozitë. Thamë që gjatë të i mandati që pa e lëmë, kemi deponuar dorëheqje nga qeveria. Në qoftë se Bashkimi Demokratik për Integrim do të merrte një votë më pak, unë do të isha i pari si nënkryetari i kësaj partie që do të thoja BDI nuk e ka vendin në qeveri. Po këtu është një bela e cila nuk do duhet ta trashëgoj brezi im që e konsideroj si i ri në politik, por edhe fëmijët e mi e brezët tjerë që dikush tjetër, pavarësisht se si votojnë shqiptarët, tua përcaktoj pjesë marrëse në qeveri. Për arsye se vlene mundet të shkrihen në VMRO, na se kemi këtë problem fare, të jenë pjesë e VMRO-s në qeverisë, cilën e drejton VMRO, mirë po nuk mund të jenë përfaqësues legjitim shqiptare, dërsa qeveria pa shqiptar legjitim është si qeveria pa fare shqiptar, prandaj është një rrezik i madh këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut që mos të përfillet vota shqiptare. Prandaj betejë jonë është në këtë drejtim që mos të ualëm një problem të madh gjeneratave që vijnë, po shqiptarët vetë të zgjedhin përfaqësuesin e tyre, ashtu siç e kemi precizuar në marrëveshjen e majit më vitin 2007, ku e njëjta na ndodhi. Pra as nuk i shquani si përfaqësues të shqiptarëve dhe keni me parimin dhe precedentin dhe jo me etjen për të qëndruar ende në pushtet. Sot janë dorë një pyetje të fundit? Aspak, në qovë se vetëm edhe një fjali, në qovë se BDI, kur do qoftë, merë një votë më pak se oponenti dhe të më mbani për fjallet. Edhe ju do të dili në pension? Nuk është Arben Taravari duke folur, i cili e thot në që vëse marë një votë më pak, jo që nuk do shkoj në qeveri, po do të penzionohem. Po ju më mbani për fjallë këtu, po e them, unë do t'jem në mesin e shumë të tjerve të cilët e ndajnë këtë qëndrim, se nuk kemi qka kërkojmë në qeveri si hamës. Nuk në votojnë shqiptarët, do të qëndrojmë në opozitë, e të reflektojmë, si që po thotë Zoti i Qejku, po si hamës, e jo si fitues. Me gjitha të... Zotja Ndoni. Zotja Demi, precedentin e keni kryuar ju në fakt, që nuk e mbajtët fjallën vitën parë, po pyte ime është të qka... Cilin precedent një lukë? Jo, precedentin më përpara, sepse dhe ju dhatë fjallën më përpara, që ishte partia e parë e shqiptarëve me partinë e parë të Maqedonisë. Jo, në më fale, po nuk është kështu. Po. Kushtetuta e Republikës Maqedonisë, që ose më lejoni të spjegoj, që ose më lejoni. Kushtetuta e Republikës Maqedonisë thotë mandatar i qeverisë bëhet ai i cili siguron shumicën në kuvent. E detyra e mandatarit është të negocojë me fituesin te komuniteti jo shumicë, tek me shqiptarët. Nuk është detyra jo e komuniteteve jo shumicë. Po. Të përcaktojnë mandatarin. Vite më parë e prishët ju paktin kur bashkuat me VMRO-n, po pyetja ime është diçka tjetër që mos të lutem. Jo, me VMRO-n gjithmonë kemi qenë në qeveri kur VMRO-ja ka qenë fituese. Edhe më mbani për fjale, për arsye se ti ju mban memoria televizive, do të ndoni jemi në sekondat e fundit pyetja. Pyetja është fare thjesht me ndryshimet që po ndodhin në Bullgari, me paqartësinë e zhvillimeve në Bullgari. Sa do ndikojnë në presionin që ju do bëni për ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut? Po, faleminderit për pyetjen. Ne të gjitha partitë politike shqiptare në vend, pozitë dhe opozitë, për para zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, kanë nënshkruar një marrëveshje politike me cilën janë zotuar se nuk do të hynë në qeveri pa ndryshimet kushtetuese. Fatkeqësisht, lakuriq vlenë po futet në këtë qeveri. Po, që të dalë edhe më konkretisht e pyetja e juaj. Ne s'kemi punë më me Bullgarinë. Ne kemi punë me Bashkimin Evropian. Korniza negociuese për Republikën e Maqedonisë së Veriut është miratuar. Dhe kemi vetëm një detyrim. Konferenca e parë ndërqeveritare me BE-në është mbajtur. Që të mbahet konferenca e dytë ndërqeveritare me BE-në e që të lëshohemi në substancë të negociatave, ne do duhet të ndryshojmë kushtetutë.
Kozimi për ndryshim të kushtetutës është dorëzuar në kuvend, edhe detyrë kryesore është që ne të vazhdojmë raportin ton me BE-n, jo me Bullgarinë. Por raportet të cilin edhe Bullgaria dhe Greqia mund të bëjnë penguese, prandaj edhe janë në qendër të vëmendjes sërish edhe me qeverisjen e re. Pra, ne në qoftë se tentojnë që të bëjmë hapa mbrapa dhe të kthehemi bilateralisht të zgjidhim çështjet të cilat tani më kanë zgjidhje, besoni se do të futemi në labirinthe që nuk asgjë të mirë nuk do të sjell as Maqedonisë së Veriut dhe as regjionit. Urojmë që zoti Ademi, unë ju falenderoj për kohën që i dedikua debatit sonte. Faleminderit, gjithashtu ishte kënaqësi, përshëndetje edhe një herë për mysafirën në studio dhe për shikuesit. Faleminderit që ishte me ne. Të nderuar panelistë, unë ju falenderoj për kontributin në debatin e kësaj mbrëmje. Të nderuar shikues, ju falenderoj edhe këtë të hënë për vëmendjen e treguar. Ndajemi bashkë sonte për të ritakuar sërish nesër me debat në orën 20:30. Deri atëherë, nga unë Alba Lishani, natën e mirë dhe miru takofshim.